Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Gjykata kushtetuese ka pezulluar sot marrëveshjen Rama Meloni për ngritjen e dy kampeve të refugjatëve në Shëngjin, që do të thotë nesër majoranca nuk e kalon dot për miratim në kuvend. Nga ana tjetër, Parlamenti italian ka nxituar të përkrah ligjërisht majorancën për çështjen e emigrantëve që kërkon të strehojë në Shqipëri. Ktu do të ndalemi në nisjet e misionit, ndërkohë menjëherë do të lidhemi me Brukselin, aty ku ka nisur samiti i Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor, ku duket se Greqia mbetet blokada e vetme kundër Shqipërisë për shkak të çështjes Beleri. E përtej politikës së madhe, ajo që ka trazuar jetën politike në vend, mbetet një kërkesë e spak mbi tryezën e Lindita Nikollës, ku i kërkohet Parlamentit autorizimi për të çuar Sali Berishën në arrest shtëpie. Çfarë përmban kjo kërkesë dhe cili do të jetë prezantimi prokurorëve të spak para komisionit mandateve? A është zbatuar ligji në këtë rast dhe kush janë provat ndaj ish kryeministrit? Sa po dëmtohet opozitarizmi në vend? Pas siglës do të përpiqemi të hedhim akoma më shumë dritë mbi gjitha këto çështje. Sigla. Do të ndalemi pranë në një sër zhvillimesh, siç i prezantova në hyrjen time, ndaj nuk dua të humbas kohën të prezantoj më njëherë panelin e të ftuarve. Në studio kam Eni Ferhatin, gazetarin tonë të Euronews Albania, mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Shemsi Prençi, ish drejtues policie, mirëmbrëma zoti Prençi. Mirë se erdhe në Now, kënaqësi që jeni këtu. Besart Baraktaraj, gazetar, mirëmbrëma Besi. Mirë se erdhe, kënaqësi. Në Skype do të kem Albi Xhungën, gazetar nga Brukseli. Për pak do ta kem, me cilin do të flasim për samitin e Bashkimit Evropian i cili ka nisur ditën e sotme për të folur për negociatat dhe integrimin e Shqipërisë. Në Skype do të kem gjithashtu dhe Ylli Manjanin, jurist, të cilin e kam tashmë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ylli. Dhe në pjesën e dytë do të na bashkohet dhe avokati i zotit Berisha, zoti Genc Gjokutaj. Eni, dua ta nis me ty me lajmin e fundit, dhe ti e ke ndjekur këtë çështje. Pra, gjykata kushtetuese vendosi pezullimin e marrëveshjes për ratifikimin e marrëveshjes Rama Meloni mbi emigrantët në Shëngjin. A mund na japësh më shumë detaje se çfarë ka ndodhur, çfarë ka vendosur pra sot gjykata kushtetuese? Po Erla, për te deklaratës publike që keni ndjekur të kryetares së gjykatës kushtetuese, Olta Zaçaj, një deklaratë e shkurtër e qartë, ne kemi patur edhe një komunikim me pas Off Records për tu njohur apo qartësuar pikërisht mbi atë çfarë prodhon ky vendim i sotëm i gjykatës kushtetuese. Është një vendim i cili parandalon pra votimin nesër në parlament, ratifikimin e marrëveshjes në parlament me shumë gjasa, vetëm me votat e majorancës, sepse të dyja grupimet opozitare, pra të dyja partive demokratike, kanë qenë kundër dhe kanë depozituar nga një kërkesë pretendim apo padi në gjykatën kushtetuese. Sot, ky vendim është marrë vetëm pas kërkesës legjitimuar, po themi, të 30 deputetëve të përfaqësuar nga Gazmend Bardhi, sepse kemi patur edhe një kërkesë tjetër, një pretendim tjetër nga Lulzim Basha, i cili është pranuar, por për shkak të disa mungesave në dokumentacion, është kthyer pas për plotësim, sepse kështu thot ligji, dhe do të merret sërish në konfirmuar nga gjykata kushtetuese. Në pretendimin e këtij grupimi, pra për të përbërë nga 30 deputet, ku minimumi në fakt ligji po shikon se duhet jeni 28, është plotësuar ky kriter. Ka pretendime që është pejkaluar, pra po them, roli i ekzekutivit, pasi një procedurë e tillë e ti protokolli kërkon edhe miratimin e presidentit, përsa ko që të nënë teritorin e vendit e tjerë me rafë. Dhe kemi shpiguar gjatë në fakt me Manjanin këtë çështje. Ideja është që kemi vetëm një frenim, po themi, sepse në rast se do të ratifikoj nesër marveshja në parlament... Nuk do kishtë më këthim brapa? Jo. Ka një periudhë që gjykata kushtetuese mund të ndërhyj, për shembull, në mos gaboj zoti Manjani mund të ndihmoj. Ka një periudhë deri në një vit që mund të ndërhyj pas ratifikimit, por për shembull, për rastin e Portit të Durrësit, mund t'ju them që gjykata kushtetuese megjithse mund të ketë patur kërkesa apo dëshirë, nuk ka ndërhyrë dot sepse ka kaluar afati një vjeçar kur është depozituar ky pretendim. Ideja është që deri në janar
më sakt 18 janar të vitit të ardhshëm, nuk do të kemi asnjë vendimarrje procedurale, qoftë parlamentare e tjera me radhë apo për mbi këtë marrëveshje. Për kështu, pa u shprehur, sepse nuk është një vendim përfundimtar dhe e rëndësishme është besoj që edhe më 18 janar nuk është se do të kemi një përballje në gjykatën kushtetuese mes palëve, shqyrtimi do të bëhet mbi bazë dokumentash. Pra kemi dokumentat pretendimin e dorëzuar këtë rast nga ky grupim deputetësh, do kemi dokumenta që do dorëzojnë qeveria, sepse patjetër dhe qeveria pretendon dhe duhet të përshtatohen që ka marrë miratimin e Bashkimit Evropian, janë ndjekur protokolle e tjera me radhë, konventa që parashikohen për marrëveshjet e tilla, dhe mbi bazën e këtyre dokumentave gjykata kushtetuese do marrë një vendim në 18 janar. Ja të pyes edhe zotin Manjani. Do të bëjë një ndërhyrje lidhur me diçka që po ndodh aktualisht, megjithatë jo. E themi më vonë. Dakor. E kuptova se për çfarë ke fjalën, po e themi më vonë. Zoti Manjani, çfarë domethënie ka pezullimi për ratifikimin e kësaj marrëveshje nga gjykata kushtetuese dhe çfarë ndodh tani me këtë marrëveshje se prisnim që nesër të kalonte në parlament. Atëherë sigurisht që gjykata kushtetuese ka të drejtë të pezullojë në parlament. Kjo është pa diskutim. Në kuptimin formal. Po. Tani çështja është pse ta se po themi gjatë procedurës ka një të re, sepse dhe kjo lidhet me të sije për presidentit të Republikës. Se këta po shpikën në kotë që të ndohë. Presidentit Republikës është shpërë që të hynë fuqime një herë dhe marveshja sa për të miratoni. Po të miratoni në kësë, së të zbatoni nga. E kuptom të? E kuptom. Dhe kjo është në syrë që të gata për të mëse, të vendosë rësot për pezotë. Dhe me ndrej që është në mesin gjukata kushtetuese është për kjo është dita gjukatës kushtetuese dhe me ndrej që gjysmë hapin e parë drejt hedhje shpojsh të kësaj poshtërsiri juridike dhe shtetërore që hedhë i ka baltosur dignitetin e kushtetin ekstrem me ndrej që është hapi dur gjysmë hapi i parë gjysmë hapi i dytë që është plotësisht ose duhet të jetë hapi përfundimtarisht dhe hedhja duhet të jetë denoncimi i kësaj marrëveshje dhe hedhja poshtë në koshin e plerave aty ku e meriton. Kjo është ajo që mund të them unë për këtë çast dhe e them këtë për të gjitha ato arsye që unë i kam shpjeguar aty në studio. Dhe po e përsëris fare thjesht. Nuk është çështje procedurash, nuk është çështje të drejtash njeriu siç lakohet shpesh, por është ka një argument fare thjesht. Askush nuk mund të tjetërsoj integritetin territorial të Republikës së Shqipërisë. E thëmë e thjesht, askush nuk mund të japi asë të copë tokë një shteti tjetër, një qeverie tjetër që të bëjtë punë të veta. Nuk mund ndodhe këtë gjithë. Kjo është papranueshme. E kuptoj. Nuk ka kushtetutë që e legjitimon këtë. Dhe në këtë kuptim, kjo marrëveshje këtu fillon dhe këtu mbaron. Dhe nuk diskut, e lem të historinë tjetër, pas të jo e kemi borgje se kemi borgje, sepse këta ne e kemi thonë, ato nuk është se do silë në italian të për të la borgjën që u kemi italian dhe. Të është fjara për të silë ca emigrant, për të borë teritorinë Republikës Shqipërisë, magazin në refugjatësh. Kulmi i shkeljes, i përdhosës e dignitetit kontarë, të këti kondit i shteti. Kulmi. Dhe sigurisht që gjykata kushtetuese është misionin e vetë, dhe sigurisht që gjykata kushtetuese ka bërë mirë, dhe turpe faqja zez për presidentin e Republikës në radhë parë, i cili ka dhënë dakordësi për të zbatuar këtë marrëveshje më një herë pas marrimit. Dhe këtë turp. Dakord, ka që mund t'i them një presidentin e Republikës, kam që t'i them tjetër. E kuptojmë, Manjan, a është ky një dështim për Ramën, ky vendimi kushtetuese sot, apo është herë ta themi këtë? Ani, po të, unë i kam shumë respekt për ju të gjitha të në panel, po të kisha Çanin, aty mund të bëni një teori shumë interesant. Po, mund të bëjmë të teori, sepse mund tjetë edhe pjesë një loje politike, për nga një nga në thujet italian dhe që ne të bëjmë qokën, po të ashtë që të bëjmë gjukatës pavarur. Mund tjetë dhe kjo teori, nuk kam provat mjaftushme për të mbështetur këtë teori, por si do që ofte egziston këtë teori, për analiza politike mund të bëjmë pa fund. Por mua më intereson sot, në këtë moment, të përshëndes gjykatën kushtetuese të Republikës Shqipërisë dhe të nxis atë që të marrë edhe hapin tjetër për ta denoncuar përfundimisht këtë marrëveshje si skandalin juridik, si skandalin shtetëror, si skandalin kushtetues më të madh të këtyre kohëve që ka ndodhur në territorin e Republikës Shqipërisë. Nuk ngjan fare as me marrëveshjen e detit, as me asnjë marrëveshje tjetër. Është krejtësisht diçka sui generis
për të bërë teka politike, për të bërë qoka politike, krejtësisht personale, pas një lloj të pakërkuara, dhe që na shnërojnë neve në sy të gjithë botës si magazina refugjatësh. Kjo është e papranueshme. E papranueshme, e papranueshme, e papranueshme. Unë nuk di fjalë tjetër. Dakor, nuk më mbështetet në asnjë nën të kushtetutës Republikës së Shqipërisë dhe nuk më mbështetet asgjë kundi tjetër. Nuk e di çka ka kërkesa e Partisë Demokratike, por arsyet pse kjo marrëveshje duhet hedhur në koshin e plerave është kjo që po ju them. Territori i Republikës së Shqipërisë nuk është përshitje. Nuk është as përdhënje me qira. E kuptoj, Manjan, ti the është loj, mund t'jetë dhe loj politike, pra kjo që po ndodh, ky vendimi sotëm i gjykatës kushtetuese. Po në gjykimin tënd, a do t'a shohë dritën një shile kjo marrëveshje? Shikoni, e kam thënë dhe në studio, kur kemi diskutuar këtë çështje, që edhe sikur kjo të miratohej, kjo poshtërsi të miratohej, prapë nuk do kishte shans të zbatohej. Megjithatë, sido që tjetë historia, unë prapë them që në këtë qast, unë mendoj që ne duhet mbështesim gjykatën kushtetuese ta çojë deri në fund këtë hap që ka nisur. Kaq mjafton për çështjen e shtetit, për çështjen e dinjitetit, për çështjen e rivendosjes së autoritetit kushtetues të Republikës në vend. Dhe sigurisht që është një shuplak në fytyrën e çelbur të atyre që i kanë marrë të vendime, përfshi dhe presidentin e Republikës që ka dhënë garanci që kjo, sa po të miratohet kjo marrëveshje, do të dakordsohet për zbatimin e saj. E qartë, Manjan, një pyetje të fundit, a mund të çojë Italia e vetë me këtë marrëveshje për para, apo duhet pa tjetër të ratifikohet dhe këtu? Marrëveshja ka dy palë, në qofë se njëra palë tërhiqet nga marrëveshje, s'ka marrëveshje. Oke. Ja, kjo është. Mirë, Manjan, të falenderoj për komentet e tua. Duke qënë se ishte, shihemi nesër bashkë në debatin e vërtet. Zoti Premçi, a mund të marrë nga ju një koment mbi këtë që ndodhi sot? Shiko, ne jemi shprehur edhe ditë më përpara lidhur me këtë marrëveshje dhe pra që sa ne kemi njohur këtë marrëveshje, është një paqavure e përgatitur në nxitime sipër për të plotësuar ose për suport politik njëri me tjetrin me Lonë dhe Rama. Fakti që kjo marrëveshje unë nënshkrua pa dekretin e presidentit për plot fuqishmërinë që bie ndesh me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, fakti që marrëveshja midis dy shteteve nuk përmbush asnjë nga dy pikat e parashikuar në kushtetutë kur toka e një shteti jepet shtetit tjetër, pra shtetit shqiptar, e cila parashikon tokë për ambasadë në rastin e marrëdhënieve ndërshtetërore, pra bilaterale, ne për shtetin tjetër japim tokë për ambasadë dhe ata për shtetin tonë japin tokë për ambasadë, dhe në rastin kur jepet aleancave ndërshtetërore për qëllime strategjike, si NATO-s që mund të japim një territor caktuar për të përdorur. Në asnjë rast tjetër nuk parashikon kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Vendosja vetëm fshetasi në pushimet verore e Ramës për të dhënë një pjesë të territorit, ekstra territor, në shërbim të një shteti pavarësisht se është vendantar, duke u justifikuar nga artikulimi i kryeministrit se ne vetëm Italisë ja japim këtë se i kemi borç, por Rama nuk e ka kërkuar kandarin që mund të peshoj se a i kemi ne borç Italisë, apo në ka Italia ne, referuar në histori. Referuar në histori nuk ka shqiptar që të thot bujaria e shtetit shqiptar dhe shtetit italian për shqiptarët është tjetër. Është e madhe. Qfar ka bërë shtetit italian ndaj Shqipërisë, në ka jo borgje, s'na i lanë kurë. Kështu që në gjithë lloj analize që të bëhet, kjo marrëveshje është antikushtetuese. Oke, ju thoni antikushtetuese? Se si e tillë, është të rrëzuar para parkisht ratifikimi dhe duhet përshëndetur gjykata kushtetuese. Dhe do të vazhdojmë ta përshëndesim, ta çojë deri në fund, për të mbuar që Shqipëria nuk i jep tokë me qira askujt. Oke, unë do të shkoj tani më një herë në Bruksel me gazetarin Albi Gjunga për të kuptuar se çfarë po ndodh aty me samitin e Bashkimit Evropian, por përpara ndiqni materialin, Albi mirëmbrëma. Ndjeki materialin, pastaj lidhemi direkt me Albin.
Samiti liderëve të Bashkimit Evropian me ata të Ballkanit Perëndimor mbetet sërish pesimist për integrimin. Vetoja greke ndaj Shqipërisë mbetet një ndër temat më të nxehta ku Tirana gjendet ende para dilemës nëse do të mund të marrë një datë për hapjen e kapitujve negocues. Në Bruxelles, Shqipëria ka në krah kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe presidentin francez Emmanuel Macron, të cilët po punojnë në kanale zyrtare për të bërë të mundur çeljen e tre kapitujve të parë sipas rekomandimit. Scholz ka insistuar për heqjen e pengesave për etapat të caktuara të zgjerimit. Gjatë një deklarate kancelari bëri thirrje ndër të tjera për më shumë mbështetje dhe vlerësim. Ai kujtoi se për 20 vitesh vendet e Ballkanit Perëndimor janë në pritje për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian dhe se tani ka ardhur koha që të gjithë të shohin panoramën e përgjithshme. Sipas tij, ky është shansi historik për të lidhur përfundimisht rajonin me Europën dhe për t'ia lënë të kaluarës problemet. Nuk ka pse çdo vendim si çelja apo mbyllja e kapitujve të negociatave të varet nga çdo vend antar. Nëse vende si për shembull Shqipëria kanë bërë reforma të rëndësishme, kjo duhet të vlerësohet. Përndryshe rrezikohet të dëmtohet i gjithë procesi i antarësimit dhe këtë nuk mund ta lejojmë. Deri në këtë fazë, raportet e përgjithshme kanë vlerësuar punën e Shqipërisë në rrugën e saj drejt Unionit. Ajo që zgjoi pengesën ishin kërkesat e Athinës, e cila debaton lidhur me çështjen e betimit të kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës Fredi Beleri. Vijimi i bisedimeve të antarësimit kërkon vendime unanime, ku secili vend antar i Bashkimit Evropian mund të vendosë veton, gjë që mund të pengojë bisedimet. Albi, çfarë po ndodh me samitin e Bashkimit Evropian? Atëherë erdhi ata nga samiti apo nga vetoja greke? Nga samiti një herë. Pastaj kalojmë te vetoja. Samiti një herë. Po. Para se të më zoti lutesh në regjistra e kozorit. Okej, zërni regjia. Po. Atëherë po të nisim nga samiti. Unë do të thoja se po vjen era antarësim për vendet e Ballkanit Perëndimor. Domethënë fryma e përgjithshme e Bashkimit Evropian. Artikulimet e liderëve të rëndësishëm na japin mesazhin se ka një frymë të përgjithshme dhe një dëshirë, një vullnet politik për të antarësuar sa më shpejt të jetë mundur Ballkanin Perëndimor. Do të thënë, po të shikojmë edhe këtë samit, unë hyra tek faqja e Bashkimit Evropian dhe më duk shumë interesante, do doja t'ua lexoja nëse më lejon. Shkurtimisht, do thonte agenda e ditës sotme, po lexoj tani, Bashkimi Evropian ka ndërmend të përafrojë vendet e Ballkanit Perëndimor me Unionin, duke përgatitur terrenin për antarësim dhe duke ju sjell avantazhe konkrete qytetarëve Ballkanas përgjatë procesit të antarësimit. Për këtë qëllim, Bashkimi Evropian ka ndërmend të studiojë masa suplementare duke synuar vijimin e integrimit progresiv. Bashkimi Evropian nënvizon se është me rëndësi të shfrytëzohet i gjithë potenciali i instrumentave juridik ekzistues. Atëherë, do me thëmë, po të kemi për arsysh një deklarat të presidentit Macron, deklarat shumë e fort politike, i cili thotë se Bashkimi Evropian, do me thënë ka ardhur koha që Bashkimi Evropian ti përgjigjet pozitivisht kërkesës legjitime të vendeve të Ballkanit Perëndimor për t'u antarësuar, për t'u bërë antar me drejtat plota. Në të njëjtën frymë është shprehur kancelari Scholz në disa deklarata, do me thënë që flitet për antarësimin e Ballkanit Perëndimor. Unë kam dëgjuar ministrin e jashtëm italian të japi një deklarat pothuaj të njëjtë. Presidenti i komisionit deklarat pothuaj të njëjtë. Presidenti i këshillit zoti Michel ka dhënë pothuaj zyrtarisht të një afat që është viti 2030. E qartë. Më thënë fryma e përgjithshme. Mirë. Njërë dhe... Albi, ti thuaj që fryma e përgjithshme është pozitive, atëherë Greqia mbetet e vetmja blokadë për Shqipërinë? Do vim edhe aty. Atëherë, kjo e Greqisë nuk është blokadë, Erla. Po çfarë është? Do me thëmë, vetoja greke, një veto eventuale greke, do të blokonte procesin e hapjes së kapitujve. Mirë, por ne duhet kemi parasysh sa Ballkani Perëndimor në procesin e ti të antarësimit, do me thënë, në përmjet procedurave normale, që janë negociatat në këtë rast, për Shqipërinë, për Serbinë, për Malinë e Zi, ndodhet në një ngërç total. Do me thënë, ne nuk duhet harrojmë që pas premtimit të madh të samitit të Selanikut,
20 vjet më parë, 20 vjet që kanë kaluar ndërkohë, domethënë një samit historik do thoja unë, i cili ndodhi disa muaj para zgjerimit të parë të Bashkimit Evropian drejt lindjes, ku antarësuan 10 shtete në grup. Natyrisht, edhe në atë kohë kishin të bënin me një zgjerim gjeopolitik, sepse po zgjohej Rusia, mbas marrjes pushtetit të presidentit Putin, kishin një crescendo ruse, rritje të influencës ruse në arenën ndërkombëtare, dhe perëndimi bëri këtë lëvizje gjeopolitike për të mos i lënë këto shtete të binin sërish në influencën ruse. Do me thëmë, atëherë në vitin 2003 është premtuar dhe Ballkanit Perëndimor. Janë hapur negociata. Pse nuk e cilëson blokadë të Greqisë? Pse nuk e cilëson si një blokadë? Sa ata e kanë thënë? Do vjetë. Hapur. Po, pa tjetër, është një veto, por që nuk është e veto që nga blokon. Dhe më thëmë këtë përpishëm të shpjegoj. Atëherë, patëm premtimin e madhë të samitit Selanikut, kemi hapjen e negociatave të Malit të Zi në vitin 2010 dhe të Serbis në vitin 2012 dhe jemi në vitin 2023. Dhe më thëmë të gjithë për e guptojnë Bashkimi Europian, Balkanësit, të gjithë për e kuptojnë që kemi të bëjmë me një ngërç total të këti rajoni, do me thonë, përsa e përket rrugës së integrimit. Që ne ta konsiderojmë veton greke si një blokad, ne do të na duhet të pranonim që Shqipëria është e aftë antarësohet për mes procedurave normale. Po kjo nuk është e vërtet. Po të shikojnë rrugën e fqinjve tanë, që notojnë në të njëjtat ujëra përsa i përket problemeve, korrupsionit, mungesës së shtetit të drejtës, etj. Domethënë, ne kemi Serbinë dhe Malin e Zi që kanë më shumë se një dekadë dhe nuk kanë hapur as 10% të negociatave. Domethënë, me këtë premisë, rajonit do t'i duhen 100 vjet për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian. Domethënë, vetoja greke po shërben si një dhurat e rënë nga qielli për kryeministrin shqiptar, që t'ju justifikohet. Që t'i gënjë shqiptarët, pa tjetër, Shqipëria e ka treguar veten, Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, po tek e fundit ne jemi shqiptar, ne intereson Shqipëria. Po. Shqipëria ka treguar veten fare të paaftë për të ecur nëpërmjet procedurave normale. Dhe tani kjo veto greke, domethënë çështja Beleri, përdoret politikisht nga kryeministri grek për të dukur patriot në Greqi, nuk është temë që ne intereson kjo, përdoret edhe nga kryeministri për të në thënë, ja, qeveria shqiptare është në rregull, po këta grekët nacionalist, po në pengoj. Ndërko që edhe po të marrin mirëqen që edhe veto do të vendoset dhe do të rrëjë aty, kemi të bëjmë një çështje teknike. Unë besoj se presionet e liderve europian do të bëjnë Greqinë ta heqë atë veto, sepse ne duhet të kuptojmë që Bashkimi Evropian është frymë, nuk është procedurë. Që do të thotë, marrim një shembull hipotetik. Edhe procedura ka rëndësinë e vet, Albin, gjithsesi. Natyrisht, Erla, po në qoftë. Me frymë evropian jemi po. Jo, po flasim për Bashkimin Evropian, nuk po flasim për zgjerimin, integrimin etj. Po flasim për thelbin e Bashkimit Evropian. Domethënë, të drejtë vetoje kanë të gjitha shtetet anëtare, që do të thotë, ka të drejtë vetoje Gjermania, një shtet me, nuk e di, 80 milion banor, ka drejtë vetoje edhe Qipro ose Luksemburgu me... Që janë vëndet vogla, me pak banor, pa. Do me thënë, që ose Bashkimi Evropian do të funksionon dhe me procedur, nuk e di, do me thënë, ngërë që do t'ishin të një vësnjëshme. Do me thënë, prandaj, po, kjo është nuk hynë në bisedën tonë, po ka dhe një petej në Europë për t'a hejshur të drejtën e shteteve për të vendosur veto. E qartë. Po, sepse do me thënë nuk mund të funksionoj Bashkimi Evropian si procedurë. Bashkimi Evropian është frymë. E kuptoj. Pra ti thua, Albi, që të dy vendet, pra dhe Mitsotakis edhe Rama, po e përdorin politikisht këtë çështje. Se cili për interesat e veta, po nuk është vetoja greke e që na blokon më së shumti. Nesër, çfarë ndodh? Nesër do të vazhdoj kjo agendë për cilën unë fola. Erlet, nuk e di, unë do doja të bëja një përmbledhje shumë të shkurtër. Të shkurtër, po, që të kalojmë në një moment tjetër më pas. Te i cili do qëndrosh dhe ti me. Shumë të shkurtër,
Që edhe qytetarët kuptojnë se çfarë do ndodhë. Do me thëmë, pse tani për shembull ka një frym pozitive përsa i përket Ballkanit Perëndimor. Kjo çështje ka dy aspekte. Do me thëmë, ngërçi integrimit vinte kryesisht nga paftësia e rajonit për të integruar. Do me thëmë, dhe këtu në Tiranë na shiteshin skenar me shtete skeptike, do me thëmë që po na pengojnë ne integrimit. Po duhet kuptojnë se shtetet skeptike ne na pengonin hyrjen në Europë nga dritarja. Nga dera, ne mund t'hynim, dera ishte e hapur. Por ne ishim pa aftë për të plotësuar kushtet dhe për të hyrë. Atëherë, çfarë ka ndryshuar ndërkohë? Ne kemi të bëjmë një situatë të re gjeopolitike, marë lufta në Rusi, por natyrisht, pa tjetër, edhe në Ballkanin Perëndimor. Do me thonë, në Ballkanin Perëndimor kemi nga njëra anë situatën gjeopolitike, lidhjen e për shembull Serbisë me Rusin, përpjekjet ruse për destabilizuar rajonin, ndërhyrjen e fuqishme të Kinës në rajon me investime strategjike në pothuaj të gjitha shtetet e rajonit, përveç Shqipërisë duhet thënë, do të them nga njëra anë. Dhe nga ana tjetër, janë këto shtetet skeptike që thoni ne në qoftë se do të fusim në Europë shtete që nuk janë gati, do të na ndodhi siç po na ndodh me Hungarinë. Domethënë do të kemi probleme rëndë bashkimit e Europian, se nuk do të kemi vetëm një Viktor Orban, po do të në bëhen disa Viktor Orban. Dhe shtetet problematike rënda bashkimit e Europian, duan një pikrish me këtë, me drejt në vetës. BE-ja nuk merte do të masë andaj tyre, se për shëndull, Hungaria dhe Polonia ndimonin njëra tjetër me veto. Por tani, duke pasur një leadership të ri Europian, dhe një vullnet politik, janë gjetur dhe mekanizmet për t'i vendosur të shtetet në rreshtë. Dhe me thënë, këtyre shteteve, për të thënë më thjeshtë dhe më troqë, ju blokohen fonde dhe koezionit, që bëhet fjalë për miliarda euro. Sepse në këtë rast, nuk kemi të bëjmë më me vot unanime, por kemi të bëjmë një shumis të cilësuar. Dhe me thënë, nga njëra anë kemi situatën geopolitike, që favorizon andarsimin e rajonit, nga anë tjetër kemi një vullnet të ri politik brenda bashkimit evropian, dhe gjetjen e mekanizmave për të bënë rresht shtetet rebele. Dhe prandaj ndihet kjo frymë, domethënë un jam shumë optimist që Ballkani Perëndimor do të ndarësohet në Bashkimin Evropian brenda vitit 2030, natyrisht pa asnjë merit të qeveritarëve tan. Pa asnjë merit qeveritarëve tan. Okej, Albi, të falenderoj për këtë përmbledhje, qëndro me ne, dua të kaloj në një moment tjetër në fakt, për cilin do doja të ndjekim kronikën dhe më pas e diskutojmë. Eni, sa si rekord kokaine e kapur, ku janë përfshirë dhe kartele shqiptare të drogës? A mund të na japësh më shumë detaje për këtë operacion dhe për rolin e shqiptarëve? Dhe ndërkohë mund të thuash edhe çfarë doje të thoje pak më parë, meqense ndruam temë. Okej, po nis nga kjo e fundit, lidhur me një precedent të rrezikshëm. Do të thoja që po ndodh aktualisht. Kolegu ynë, gazetari Elton Qyno, aktualisht është në statusin e personit shoqëruar me urdhër të SPAK, dhe që po ekzekutohet ky urdhër pra nga byroja kombëtare e tij, sipas informacioneve deri tanishme për shkak të nxjerrjes së sekretit hetimor. Për nxjerrjen e sekretit hetimor. Po, prej orës 11 deri në orën 6 ai është mbajtur në ambientet e prokurisë posaçme, ku aty është marrë pyetje, jo para pak minutash, orësh, më saktë orësh, rreth orës 18 ai është postuar në banesën e tij. Po. Në zonën e Astirit, atje ku është duke ushtruar kontroll. Kontrol. Në banesë, pikërisht me vendim gjykate, sipas kemi tentuar të marrim informacion dhe na është thënë që në kuadrin e një procedimi penal për nxjerrje të sekretit hetimor. Për hir të vërtetës, Elton Qyno është ndër gazetarët që në raport me zhvillimet e fundit të aplikacionit, zbërthimeve të aplikacionit Sky ECC, ka qenë avantgard në raport me informacionet që ka publikuar, ndoshta për shkak të moshës, vjetërsisë. Po, është një gazetarët më të vjetër të kronikës. Kompetenta, eksperiencës e tjere me radhë. Atë kontakteve, pa diskutim. Nuk ka rëndësi në fund ditës. E rëndësishme në gjykimin tim është precedenti i rrezikshëm që të akuzosh një individ, në këtë rast me statusin e gazetarit, për nxjerrjet e sekretit hetimor, kur ai nuk është një autoritet publik. Përgjegjësinë për ruajtjen e sekretit nuk e ka në këtë rast gazetari, e ka institucioni që e prodhon këtë material sensitiv me karakter të sekretit hetimor. E ka për detyrë personi që njihet me këtë, gazetari nuk është në listën e personave që njihet me një material të tillë, zyrat caktuara pranë prokurisë posaçme, e tjerë me radhë. Ndaj,
më shumë ndjes e shikoj nevojshme për të bërë këtë ndërhyrje, po shikoj që ka dhe shumë kolegë tjerë që janë solidarizuar ndërkohë, po e vërtetë janë solidarizuar me kolegësh janë me këtë rast dhe nuk besoj. Sepse sot i ka ndodhur Elton Qynos, nesër mund të ndodhi ty Eni edhe ti je një gazetar që raporton. Gjithmonë me kaq shumë se na përsëritë të gjithëve nesër pas nesër. Pikërisht. Ky është precedenti i rrezikshëm. Në fakt tu e kemi diskutuar Eni shpesh rrjedhjen e informacioneve nga institucionet. Shikoj, gazetarët këtë punë kanë që të gjejnë informacione, mënyrat janë nga më të ndryshmet. Në fund të ditës, gazetari për të qenë edhe fair me publikun, nuk ka detyrim ta tregoj burimin. Burimin në bazë konventave, ka vendime të gjykatës evropiane, drejtave të njerëzit të Strasburgut, gazetari ka vetëm dy momente kur mund ta tregoj burimin. Një, kur cënohet siguria kombëtare, nuk kemi kushtet ku disa kriminal që flasin për trafik droge dhe për vrasje cënojnë sigurinë kombëtare. Dhe e dyta, kur shteti nuk ka mënyrë tjetër për të shkuar tek e vërteta, thonë vendimet e gjykatave. Në këtë rast shteti ka disa mënyra të tjera për të shkuar tek e vërteta. E kuptoj, i rikthehemi, i rikthehemi. I nderuar gazetar, shteti është në situatën më të vështirë, sepse është vetë shteti implikuar në komunikimet në dy platformat e komunikimit, zyrtarët të lartë të shtetit dhe normalisht hakmarrjen po e bëjnë tek gazetari. E qartë. Është e justifikuar. Eni, rikthehemi tek tema. Gjithë kësaj sasie të madhe kokainë të kapur. Në fakt të folët për kartele shqiptare për fshirën këtë mbivitari, nuk bie dakord me termin kartele, ende shqiptarët në bazë edhe të raporteve të institucioneve ndërkombëtare të zbatimit të ligjit, shqiptarët paktën nacionaliteti shqiptar qoftë në vendet e Amerikës Latine apo qoftë edhe grupet strukturat besueshme. Edhe po, edhe në vendet europiane kanë formën e grupeve strukturuara kriminale me bazë fisnore, shoqërore e tjerë me radhë, pikërisht me elementin e besimit, siç thot me drejtë edhe i nderuari. Janë operacionet të cilat janë vazhdim e një sër ngarkesave me drogë që nga Amerika Latine tashmë edhe aplikacioni edhe zbardhja e ose metamorfoza 2 po i referohen, pra operacioni i fundit pas zbardhjes së komunikimeve Sky na tregoi që një epiqendër shumë e rëndësishme e grupeve kriminale, në këtë rast e këtij grupi kriminal që u zbulua së fundmi, ishte pikërisht Porti i Valencias, për shumë arsye në Spanjë, dhe në bisedat e shumëta në këtë aplikacion të personave të identifikuar tashmë, i fundit ndërtoi edhe Ismail Zeneri, cili do të ekstradohet nga Spanja, u arrestua në Madrid para disa kohësh, pikërisht nga kesat e drogës, destinacioni final kishin portin e Valencias, ku më pas shpërndaheshin në të gjithë Spanjën e tjerë me radhë. Unë mund të tregoj që në një nga operacionet, sepse nga kesa për cilën ishte përgatitur dhe insertit e kanë folur mediat e huaja, ka disa mënyra të paktën edhe në bazë të autoriteteve dhe hetimeve të ndryshme se si nxjerret droga, sepse për ta dërguar drogën, po themi, deri në Spanjë, nuk është se ka shumë problem thojza të grupeve kriminale, sepse edhe nga ajo çfarë kemi kuptuar realisht nga gjithë ato komunikime voluminoze në zbardhjen e aplikacionit Sky, kemi kuptuar që grupet kriminale funksionojnë të ndara në tre pjesë me detyra të ndryshme. Në Ekuador, po themi, ku është besohet që është njësër dhe droga, janë individ caktuar të këti grupi që kanë për detyrë vetëm të ngarkojnë drogën në kontenjerë. Dhe mënyrat janë me dysheme, me tavan, në për kondicionerë, sepse kryesisht përdorën dhe kontenjerët frigoriferik, dhe këtu mbaron detyra e disa personave të këtij grupi. Grupi i dytë pastaj ka për detyrë të nxjerrë drogën nga porti, që është edhe puna më e vështirë. Më e vështirë, po. Në një nga rastet, në mos gaboj, jo në Valencia, por në Vigo, sipas informacioneve që un kam, janë arrestuar disa shtetas shqiptar, të cilët kanë patur për detyrë pikërisht nxjerrjen e sasisë madhe të kokainës nga porti. Pra detyrën më të vështirë, detyrën më të vështirë e kishin shqiptarët. Pa tjetër, sepse ti duhet të kalosh rrethimin e portit, duhet të shmangësh kamerave, sensorëve, të korruptosh, e tjerë me radhë. Duhet gjesh personazhet e duhur. Por duhet kemi edhe diçka parasysh. E gjitha kjo dhe në bazë të zbardhjes së komunikimeve në aplikacionin Sky SSC, në fund, po të referohemi Valencias apo porteve të tjera, nuk bëhet pa patur bashkëpunimin e autoriteteve lokale atje, në kuptimin e korruptimit të zyrtarëve të autoriteteve portuale, zyrtarëve të doganave e tjerë me radhë. Pra, është një
si për marje, ku grupet kriminale shqiptare kanë arritur që të bashkëpunojnë dhe të korruptojnë dhe të japin rushfet edhe autoriteteve lokale atje. Lokale. Besi? E vërtet është ashtu siç tha edhe Eni, pra jemi në klanet apo grupe kartelet e mëdha, jemi në grupe, pasi shumë kohë më parë ne merreshim raportonim lajme për individ të caktuar, tashmë këta janë grumbulluar dhe kanë arritur në një stad tjetër. Të paktën dy operacionet e fundit që janë zhvilluar nga ana e autoriteteve spanjolle, ka patur edhe një deklarat nga ana e drejtuesve të këtyre autoriteteve të policisë, prokurorisë, që thonë që janë dy operacione të ndryshme, mirë po një gjë që i lidh të dyja është fakti që ka patur shtetas shqiptar që janë arrestuar dhe janë grupe normalisht të ndryshme që kanë arritur të depërtojnë dhe të transportojnë sigurisht me metoda të ndryshme nga vendet e Amerikës Latine drejt bashkimit të vendeve të bashkimit evropian. Në fakt është një praktik siç e tha edhe Eni, kemi parë gjatë komunikimeve të dosjes Metamorfoza 2 që ka kërkojnë metoda të ndryshme, vende të ndryshme për të kaluar sasi të mëdha të lëndës narkotike. Dhe patjetër që ka një bashkëpunim le të themi të institucioneve atje, por të paktën deri në këtë moment nuk mund të themi që ka një bashkëpunim të institucioneve shqiptare le të themi për personat e skeduar. I vetmi bashkëpunim është për personat e cilët arrestohen atje dhe janë për llogari të Shqipërisë dhe pritet të ekstradohen, siç është rasti i fundit i Ismail Zenelit. Që do të ekstradohat. Zoti Prenqi, jo kartele, po grupe kriminale shqiptare deri në Kolumbi. E kemi dëgjuar plot lajme. Shiko, tani ka disa vite që persona me eksperiencë në fushën e trafikimit drogës, grupe të strukturuara, dhe më lejo të shtoj edhe sipas raportit të fundit të OKB-s të 2023-shit, mbi drograt e forta Shqipëria mbetet një ndër vendet kryesore tranzit të heroinës dhe kokainës. Pikërisht për këtë arsye, sepse si ka mundësi? Jo vetëm si korridor, por edhe si kontribut i eksportimit të kriminalitetit, sepse fakti që shqiptarët kanë shkuar dhe janë bërë pjesë pra grupet e strukturuar shqiptare, janë bërë pjesë të zinxhirit të karteleve dhe kryen detyra të posaçme, detyra segmentare. Që është e vërteta, kartelet sot kanë krijuar një besueshmëri te grupet shqiptare për shkak të korrektësisë që kanë treguar në të shumtën e rasteve, dhe jo pa qëllim i ndërhyna gazetarit Eni Perati, dhe këtë e kanë bërë me smiri. Pra është provuar që detyrat të grupet e trafikut ndërkombëtar drogës që janë nga Shqipëria e kanë bërë dhe edhe për dërgusit, edhe për pritësit, pra me shumë korreksi. Por edhe për ata të cilët funksionojnë në programin e shpërndarjes, në destinacion. Pasi është provuar që grupet e strukturuara kriminale të trafikut të drogës, me origjinë shqiptare, jo vetëm nga Shqipëria, që është e vërteta, sepse edhe kur flasim tek aplikacionet Sky dhe EcroChat, 10% e përdoruesve është në gjuhën shqip. Që ata thotë që ka shqiptar nga Shqipëria, kanë nga Kosova, ka dhe nga Maqedonia, ka dhe shqiptar nga Malizi. Pra 10% e përdoruesve është në gjuhën shqipe, po jo që janë shqiptar. Ndaj dhe leviza i numrit 8000 me 18000, që janë 18000 përdorues në gjuhën shqipe, po jo të gjithë janë nga Shqipëria. E kuptova. Pra duhet kuptuar. Edhe në këtë rast, korreksia, por edhe për cilësinë e drogës, pra nuk bëjnë përzirje, ta sjellin siç ta porosisish. Pra e thënë ndryshe, ta çepin kostumin sipas trupit. Të pastër. Pra, në këtë kontekst, grupet shqiptare janë të besueshme për atë procesin e punës që ato kryejnë. Pra nëse e marrin përsipër dërgimin nga Kolumbia, po themin Shqipëri, ose nga Shqipëria për ta çuar në Spanjë, ose direkt nga Kolumbia në Spanjë, këtë detyrë ata e kanë bërë me smirë dhe është provuar që kanë bërë me besnikëri, duke i dalë për zot gjitha procedurave, devijimit të autoriteteve portuale, doganave, më thash kontrollit, por edhe kur ka patur risk, sepse ky proces tani dhe fakti që ju sa po lançuat dy lajmet për kapjen e sasive shumë të mëdha të drogë, tregon që ajo ka risk për të gjithë kartelin e drogës. Dhe ky risk
shpërndahet në të gjitha ato koridoret ku janë nisur. Pra, dikush do të përgjigjet për atë pjesën e asaj 1 milion dollar, apo 2 milion dollar, apo 1 miliard dollar. Pra, në këtë kontekst, grupet shqiptare nuk janë në nivel e kartelit, janë në nivel e grupeve të strukturuara për të besushme për detyrat që i ngarkohen në gjithë zinxhirin e trafikut të drogës. Nga prodhimi deri në... Po, ndërkohë, Eni, doje të shtoje diçka, po dua të të bëj dhe një pyetje, sepse më përmende metamorfozën 2. 2. Dhe në vijimin e operacionit metamorfoza. Po, metamorfoza 1. Dhe një ndër emrat emërtimit e lakuar atje është dhe ai i një tjetër i Ervin Matës, i cili është dhe ai një i kërkuar nga Interpoli në Mosgabë. Po, shpallur kërkim ndërkombëtar me kërkesë. Vjet gjë fati i tij, çfarë ndodh me të? Shikoj, Ervin Mata, sipas informacioneve, ka patur një jetë mes Shqipërisë, vendeve europiane, ka informacione në rrugë policore që është, ka qenë frekuentues dhe ndoshta edhe rezident në vendet e Amerikës Latine. Megjithatë, ndërkaq kjo është fotoja fundit që ka dalë nga Ervin Mata. Po, kjo është foto. Mbasi dolën po, ka patur është një imazh i kohëve të fundit, po, është një imazh. Ka patur një kohë. Po, përshëndeste dikon. Për shkak se ky personazh megjithse para se emri i tij zyrtarisht dilte në ngjarjen e bllokut, pra përplasjen me Ervis Martina, ku pati një viktimë dhe disa të plagosur, por edhe ekspozimi i fundit në fraksionin 2 të operacionit Metamorfoza, Ervin Mata ka qenë një personazh i njohur në tavolinat, po themi, gazetareske, në dhe informacionet policore apo të institucioneve lizbatuese. Pra, njihej si emër pikërisht një person me tendenca në këtë aktivitet. Edhe mund të them për shembull që Ervin Mata ka patur një duel rivaliteti me eksponentë caktuar gjithashtu të shpallur në kërkim, që janë sot në Dubai, për kush dërgon më shumë sasi më të mëdha kokainë nga Amerika Latine në portet e Bashkimit Evropian. Pra, në rast se dikush do dërgonte 500 kg, do ta sfidonte Ervin Mata me më shumë. Dërguar më shumë. Por ajo çfarë më ka bërë realisht përshtypje në ose ulsa si 50. Në zbardhjen e morën për shembull. E mori si shembull. Po mos i fyi, mos i fyi. Çojnë shumë më tepër thuashën. Mos i fyi. Po shifrat që ju raportova pak më parë erozojnë këtë shembull që morën. Megjithatë, ajo çfarë më ka bërë përshtypje për shembull në fraksionin e dytë të operacionit Metamorfoza, sepse e kam thënë që Metamorfoza është një, janë disa fraksione të tjera që janë ndarë pikërisht në bazë të ati operacioni që ju vendos ky emër. Ajo çfarë më ka bërë përshtypje është fakti që trafikantët ose brokerët e kokainës, të cilët dalin të ekspozuar në skaj, merrnin riskun për shembull që në një rrugë të pa eksperimentuar më parë, pra qoftë nga pikpamja logjistike, qoftë nga pikpamja e njerëzve të huaj jashtë organizatës, marrjes përgjegjësive. Pikërisht, që investoheshin, ishin të gatshëm të riskonin deri në 200 apo 300 kg në një rrugë të parë, pra rrugë të parë për të parë që në rast se kjo rrugë do të ishte e suksesshme, pra do të bëjë një lloj testimi. Rruga e dytë patjetër që sasit do të dyfishoheshin, trefishoheshin e tjerë me radhë. Ajo çfarë del në pa që dalin pastaj tek logjika bashkë me shëmsion që nuk jemi një karteli mirëfill që nga pika A deri në pikën fundore e marrin vetë gjithë punën, tregon faktin që personazhet e përfshirë shqiptar në trafikun e kokainës kanë disa taksa në kuptimin figurativ për të shlyer. Taksa të natyrës që në port një pjesë mirë të sasive të kokainës që marrin duhet të ndajnë një personat që i marrin përsi për të nxjerrin drogën nga porti, ose në rast se rruga rezulton e suksesshme, gjithashtu në këtë rrugë, në këtë 200 kg që kanë përositur personazhet shqiptar, 100 apo 200 kg të tjerë i kanë vendosur bosët e drogës në Ekuador, Bolivia e tjerë me radhë, të cilët bashkëpunojnë me shqiptarët. Pra është një punë ku grupet shqiptare janë të mirë dhe kanë treguar mesa duket se çfarë zoti Prençi. Atë që thot zoti Prençi, po që e çojnë punën. Siguri, por jo se nuk ka patur incidente, sepse ka patur raste kur kanë humbur sasi të mëdha droge dhe për të mos u zgjatur se ju mora edhe shumë kohë, është faktuar dhe ajo, e cila tregon që në këtë aktivitet ka lajmëshmëri, po themi, të personazheve nga gjithë trevat e Shqipërisë që marrin pjesë. Mjafton të shikosh nofkat e personazheve të identifikuar me nofka, por jo me emra, disa për tyre janë me emra dhe me dialekt. Për shumë mund të them nofkat e fundit që janë zvoluar Beraci, Elbasan, Nisan Elbasan, e tjerë me radhë, por si pas informacioneve dhe
kolegëve që kanë patur edhe... Këto në përgjimet Sky, kanë dalë nga përgjimet Sky. Por dhe kolegëve të cilët kanë patur një thellim më të zeruar në këtë histori, për shembull kolegu Julian Kasabi që ka qëndruar për disa ditë në Ekuador dhe ka bërë një evidentim shumë cilësor të situatës atje, ka takuar personazhe të ndryshëm edhe të agjencive zbatuese tregojnë që gjithmonë në rritje ka qenë numri i shqiptarëve duke shkuar atje. Evidenca të tjera nuk mungojnë. Ne kemi patur në Euronews Albania ish kolonelin e shërbimit informativ ushtarak në Ekuador, sepse atje kjo është një çështje sigurisë kombëtare, ku është përfshirë patjetër edhe shërbimi ushtarak, ka operacione që i drejton ushtria, i cili realisht ka folur për shifra të frikshme, alarmante të shqiptarëve të përfshirë pikërisht në trafikun e drogës, rolit që kanë marrë atje, përfshirësh në fushata politike, financimin e tjerë, blerjen e kompanive shumë të mëdha pikërisht të transportit të frutave egzotike, sepse ka disa specifika pikërisht ku synojnë të futen dhe grupet kriminale që të arrijnë tek qëllimi fundor i tyre. E kuptoj. Besi, dihet gjë ku shërbim madha? Do ta bëj edhe ty këtë pyetje. Të njëjtat informacione janë për vendet të Amerikës Latine, kryesisht në vendet ku nisën dhe sasitë e drogës, në vendet e Ekuador, Kolumbi, apo Bolivia, apo dhe vendet e tjera që janë të për afërta. Në fakt, unë do të thoja përsa i përket grupeve shqiptare, që të paktën sipas autoriteteve dhe të kooperacioni fundit që ju transmetuat në hyrje të kësaj tematike, tregojnë që shqiptarët e kanë kthyer në monopol dërgesat në vendet e Bashkimit Evropian, por edhe të Amerikës Latine. Pra, janë grupe që funksionojnë të veçuara, ndoshta nuk ka një grup të mirëfillt të një person që i drejton, mirë po e kanë kthyer në monopol, patjetër nga besimi dhe të gjithë elementet e tjerë që u diskutuan. Dhe sasit janë shumë të mëdha që nisen drejt vendeve të Bashkimit Evropian, ku sasia më fundit që u sekuestrua gjatë ditëve të fundit është prej 195 ton. 195 ton kokain. Është kokain, marijuana dhe disa llojre drogash. Sigurisht është janë sasi të frikshme dhe të gjitha kanë destinacionin për në Europë dhe patjetër që janë elemente dhe grupe shqiptare që janë pjesë e këtyre. Pjesë e këtyre. Zoti Prençin, duke qenë se do jemi bashkë në pjesë të dytë, jemi më gjatë dhe më lejo t'i bëj dhe një pyetje tjetër Enit për një personazh tjetër i cili është kapur gjatë këtyre ditëve, Gzim Çela, apo jashtë i quajtur i bosi i kokainës. Si u kap? E tradhtoi kush? Shiko, si u gjen domethënë që un jam çuditur po themi ose besoja se do kapej. Kjo është fotoja fundit. Shumë herë. Jo, kjo foto e fundit tregon që ai ka një transformim rrënjësor në pamjen e tij. Dhe si duket kjo ka bërë që ai deri diku të shpëtoi sepse Gzim Çela nuk u shpall kërkim as para një viti, as para dy vitesh. Gzimi nuk ka transformim. Jo, po se të tipare, të njëjtën tipare ka para 30 vjeç. Po them që është pak më trendy, po ta shikosh modelin e mjekrës, veshjen, ato tjerat, veshjen e tjerë më nuk kanë ndryshuar, në pamje nuk kanë. Un po të tregoj një foto tjetër të Gzim Çelës. Unë e njohim si baron i drogës në vitin 2014 vjeç. Unë besoj që bëhet qartë dallimi. Megjithatë, nëse pavarësisht tani. Eni thotë të paktën imazhet që ka patur edhe policia shqiptare gjatë kohëve të fundit. I ruan 100%. Sigurisht, por ato të paktën që ka pasë zyrtare. S'ka qenë zyrtare, ka qenë. Dhe po thoja që nga ana tjetër bie ndesh me një tjetër informacion. Me çfarë? U trumbetua gjatë operacionit të famshëm fije të krimit, pra kur u hoqën kamerat e eksponenteve të krimit dhe me patrupsin më të madhe policia thoshte kemi heshur kamerat e Gzim Çelës në zonën e Don Boskos, ndërkohë që vetë personi që ka vendosur kamerat nuk gjendet. Shë ka dhe nga këto lloj çudira, sepse nuk dua të shkoj deri tek fakti që ai është ndihmuar nga autoritetet lizbatuese, sepse unë për shembull nuk besoj që Gzim Çela për rastin e Patokut, për cilin është mburg sot një kryekomisar, ka patur nevojë për mbështetjen një kryekomisari të dorës së fundit për të shpëtuar operacioneve të SPAK-ut, Reneas e tjerë me radhë. Kështu që kjo është diçka më e thellë. Që shkon përtej një kryekomisar. Çela njihet edhe si personazh i botës krimit, por edhe që është investuar në fushata politike në Shqipëri, patjetër ka qenë përkrahas i partive caktuara politike, kështu që në Kosovë ai më sa duket
Apo? Nuk besoj se për bënë rënsike, sepse ka personajet botës krimit që janë sot me qeverin, dje kanë qenë opozit, ose e kundërta. Pra, ne kuptoj. Janë kolaj të lëvizshëm si kukla. Zoti prem që i di shumë. Ose luajnë të dy duart. Ose luajnë me të dy krat. Me gjitha të pëthoja që... Dhe si u kap, a e traktoj kush, apo? Besoj që policia kur do, ka një shprehje vjetër, shteti thonë në kap leprin me qere. Shtu që besoj që duke përdorur të gjitha mënyrat dhe format, mekanizmat që kanë në dorë policia, ka arritur në këtë përfundim. Por, Gzim Çela, para se të shpallën kërkim ndërkombëtar nga prokuroria e posaçme, unë kam besimin dhe kam informacione që ai ka lëvizur ilirshëm në territorin shqiptar, pra përdosjen e parë të vitit 2014, ku u zbulua laboratori në Fushkuqe dhe në atë kohë akuzuan nga ish prokuroria krimet e rënda. Me sa duket, insistenca e prokurorisë posaçme ka bërë që të vihet në pranga edhe ai që njihet si baroni i drogës. E qartë. Besi, dhe një pyetje të fundit për ty. Një tjetër bos, i quajtur bos i mafjes balkanike, Remzi Azemi, ka rënë në prangat e policisë në Maqedoninë e Veriut në këtë rast, jo në Kosovë. Mund të na bësh një profil të shkurtër pse cilësohet si bos i mafjes balkanike? Sigurisht, ai është një nga profilet, le të themi, të larta që ngjason dhe me personazhet e tjera, siç ishte rasti i Dritan Recepit, një nga personat që ka rekorde kriminale. Dhe normalisht shkon deri në këto nivele dhe besoj që po, pati pak të nisur nga të dhëna që kanë autoritetet, pasi ka dyshime sigurisht edhe për veprimtari tjetër. Okej. Okay. Eni, mbi Remzi Azemin, bos i mafjes balkanike, se ka ish? Pse është cilësuar i tillë? Mos ka bojt paktën nga ajo që farkimin djekur, a i ka qeni akuzuar për përfshirë e pikërisht edhe njarje të rënda. Pikërisht. Në njarje të rënda dhe sigurisht në duke u përbërë problem për edhe për rendin e sigurinë, sepse me gjithse Ekuadori merit një shtetë, po themi, që nuk i ka së forcuar a institucionet dhe zbatuese, pa tjetër që duke arritur në këto nivele, do të përbënte problem. Por pa tjetër që dhe institucionet në Ekuador kanë edhe mbështetjen e institucioneve tjera partnere, përsa ko që janë tashmë, po themi, në listën e zezë të vendeve sa i takon në trafiku të lëndëve narkotike dhe pikërisht pasojve të rënda e kemi parë se qëfar ka ndodhër dhe në burgjet e ekuadoriana, kemi parë në vjetë, gjatë ti viti, por dhe vjetë mos ka boj, që janë realisht problem dhe kanë silë në gjarit pa para në kuptimin edhe për rendin dhe sigurin, por edhe me bilancet të mërshme të viktimave. Sepse edhe personi që ju përmëndin, fakt ka qenë një eksponent i njohër pikërisht në këtë fushë, s'ke duar shumë herët me gjithë se personajet e tjela arrin të lundrojnë për themi për videt e tëra, në fund kanë historirat e tjela duke përfunduar ndoshta në burg ose duke u gjendur për para kundështarve të tyre. Të tyre. Okej, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, falenderoj Besin që ishte në këtë pjesë parë me ne, dhe në pjesën e dytë do të ndalim edhe një herë tjetër në Bruxelles, sepse ka një lajm të fundit, një deklarat të përbashkët të bashkimit Europian dhe Balkanit perëndimor për cilin do të asjeroj më shumë Albi. Reklama. Thank you.
Jemi rikthyer në studio, do të shkojmë në këtë pjesë të dytë me një herë sërish në Bruxelles me Albi Gjungën, pasi liderët e Bashkimit Europian dhe Balkanit Perëndimor në samitin e BE-s që po zhvillohet, kanë dalë me një deklarat të përbashkët. Albi, për çfarë bëhet fjalë? Çfarë është kjo deklarat? Çfarë kanë nënshkruar? Atëherë, erdhë për fjalë për ato që tha pak. Po? Edhe një do t'i lutesh. Zërin në regjia, po, e kuptova dhe unë. Çfarë thuhet në deklaratë? Po. Në deklaratë erdhë thuhen ato që ne parashikuam pak më parë. Do të thonë, deklarata fillon që në pikën e parë të saj, duke dhënë theksin në rëndësinë e situatës gjeopolitike të kontinentit në kontekstin e dy luftave të rëndësishme, njëra në Gjendjen e Mesme dhe tjetra në Ukrainë. Do të thonë, vjet theksi tek stabiliteti i kontinentit evropian dhe natyrisht do të thonë me një antarësim eventual të Ballkanit Perëndimor, Europa bëhet më stabil dhe më fort. Do të thonë më poshtë në deklaratë theksohet edhe rëndësia e sheshimit të mosmarrëveshjeve që ka rajoni, do të thonë si për shembull Maqedonia e Veriut me Bullgarinë apo Serbia me Kosovën etj. Do të thonë për stabilitetin e rajonit dhe të gjithë Europës, por Bashkimi Evropian beson se me integrimin e plot të rajonit në Bashkimin Evropian do të shuan dhe këto cicmicet, konfliktet dhe vogla mes shteteve të Ballkanit Perëndimor. Do të thonë, më rëndësishmja në deklaratë për ne si shqiptarë, do të thuja unë, është një thirrje e liderëve europian për përshpejtimin e procesit të antarësimit. A kuptoj. Do të them tek ato që tham pak më parë, që Europa po shikon këtë çështje me prioritet dhe unë besoj domethënë se do të kemi një antarësim relativisht të shpejtë të Ballkanit Perëndimor. Natyrisht domethënë unë nuk besoj se kjo do të bëhet duke mbyllur fare syt për gjendjen në të cilën ndodhet Ballkani Perëndimor, por le të themi që do të ketë një new deal, domethënë që kontrat të Ballkanit Perëndimor do t'u vijnë kushte më realiste, që të ndryshojnë situatën e tyre të brendshme për të bërë anëtar me drejta të qëllta në Bashkimin Evropian. Okej, të falenderoj, Albi, për këtë përmbledhje që më bëre, për këtë deklarat të përbashkët të liderve të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor. Një ditë plot zhvillime sot ndërkaq, na është bashkuar në studio, siç e thash, në nisje të emisionit dhe avokati Genc Gjokutaj, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhe, për të folur mbi atë që po ndodh me rastin Berisha. Pra, çfarë po ndodh me çështjen Berisha? Dhe a do ta pranoni këtë vendimin e SPAK-ut për ta çuar në arrest shtëpie? Shikoni, ju e dini që përpara se të ndodh kjo ngjarje, në një tetor besoj, është regjistruar një procedim penal ndaj zotit Berisha. Procedim penal i cili ishte rrëdhoi një kallëzim i bërë 3 vjet përpara, edhe i mbetur shqyrtareve të SPAK-ut. As më shumë, as më pak, ai procedim thot që zoti Berisha ka kryer veprën penale, thot korrupsionit, thot mbashpunim, thot, sepse thot ka bërë vendimarrje, thot ku ka fituar, thot dhëndër i tij, thot. Dhëndër i tij një pronaral, 165-ti, po ajo VKM ka përfituar me dhjetra, me qindra pronar të tjerë, me kushte e kritere rigoroze, në krahasim me ligjin e parshëm, që nësi ka kjo ka të bëjë me thelbin, me themelin e çështjes, e cila në këtë moment nuk po merret SPAK-u, që në fakt duhet të merrej, po merret me masën e sigurimit, dhe dua them dhe arsyet se cilat janë, se nuk janë shkaqe ligjore këto. Pse nuk janë shkaqe ligjore? Po nuk janë shkaqe ligjore sepse masa e sigurimit, nga vetë interpretimi dhe gramatikor, është që të siguroj prezencën e personit në proces. Zoti Berisha nuk është një person që është vajtë banesë, nuk është gjetur.
Mirë, po nuk është paraqitur. Dhe nuk dihet ku është, të lutem. Në rastin, shikoj, nuk mund të interpretohet sepse ai është një person publik. Nuk është paraqitur siç e ka thënë. Ai është person publik. Që marrja e kësaj mase, e kupton? Në formën antikushtetuese një. Se duhet të shohim parametrat e procesit. Pra, në formën antikushtetuese, pse antikushtetuese? E para një gjyqtarja ka qenë shkarkuar, s'ka pas kushtet për qenë gjyqtare. Dhe kjo faktikisht që skaloi nga parlamenti, dhe kjo gjyqtare me këtë ngarkesë ligjore, jo ngarkesë morale, ligjore, kjo gjyqtare tash e bën merr masat e sigurisë pa kaluar në filtrin parlamentar. Dhe u morën ato dy masa që u morën. U morën, tani kjo është e shkuara, tani ka ardhur një kërkesë. Zoti Berisha informuar nga ana jonë dhe e thonë që kjo histori është e tillë. Pra, është një diskriminim, është një cenim, një kufizim e lirisë së tij si person fizik, po dhe si deputet, sepse ai ka dy cilësi, si deputet, dhe tashmë SPAK ngrihet dhe thotë, e para një herë, SPAK nuk e ka thirrë një herë ta pyesë zotin Berisha. E di lidhje me që nuk e ka thirrur asnjëherë. Kjo çështje ke jeni ju, keni kryer ju këto veprimet e tilla, ka ardhur kjo pasojë etj. Etj. Janë parametrat e pyetjes së një procesi, një personi në ndërtim. Dhe sigurisht që ajo që mund të agravonte si pozitën procedurale zotit Berisha në proces dhe që mund të çonte SPAK-un në një kërkesë si kjo, ishte një provë re. Nuk ka një provë të re, thoni ju, SPAK-u që të po ska se ata kërkesë pra se kanë pyetur, nuk kanë bërë. Në shtëpi apo arrestin e burrit? Fare. Mirë, po mund të ketë ardhur kjo kërkesë zoti Gjokutaj si pasojë e faktit që zoti Berisha nuk është paraqitur. Ja qartë, ja ta them. Dhe siç e kërkon të vendimi, pra detyrimin për paraqitje. Dhe provë re nuk kishte se ata të kishin provë në re, do që bërname. Nuk thon këtë. Mund të zbulohet të hënën për shembull në Këshillin e Rregulloreve dhe Mandateve? Kush? Po s'ka me qekër, e kemë kërkesën. Bila jo kërkesi kanë bërë këta, e po më leo të shpigoj. Po, shpigoj, dakar. Kjo kërkesi kanë bërë këta, është një kërkesi njëherë në kundështim e ligjin. Sepse, këta i kërkojnë kuvëndit të zvëndsoj një masë sigurimi për të cilin, kërkojnë autorizim të zvëndsojt masën sigurimit, një masë e cila nuk ka dhe në autorizim kuvëndi për të caktuar. Pra, SPAK-u vërtetoj pikërisht atë që pretenduam ne. Atë që keni thënë ju pra, okay, që s'kan kaluar për masën e parë nga kuvendi, po po shkojmë për të dytën. Tash ky kuvend duhet pyesi këta prokuror të zotrin prokuror, ç'është kjo masë ju e pas keni marr pa autorizimin tim? Që tani na kërkon ta zëvendësoj unë me autorizimin tim. E kuptova logjikën. Ç'është kjo se nuk mund të shkosh në apel pa kaluar shkallë parë? E kuptova logjikën. Po ç'a ndodh tash? Ç'a ndodh me këtë me këtë histori? Këta e kanë quar në Komisionin e Mandateve dhe Imuniteteve, e caktuar ajo seanca. Lexoni kërkesën që a thotë. Thotë, zoti Berisha thotë, që justifikon këtë historinë, ka thotë marrë vendime për tjetërsimin, thotë. E destinacionit, truallit, e tjere. Gjera që ju dini që ato ka firmuar zoti Rama. Pra deri këtu, do më thënë, falsifikime domethënë të jo serioze, domethënë për një akt procedural siç është kërkesa për zëvendësimin e masës së sigurimit. Kështu që sigurisht në procedurën penale ka një proces i paligjshëm, nuk mund të lindi një proces i ligjshëm. Si ky që kërkon SPAK-u tash, që u kujtua mas 2 muajsh që nëse kuvendi zoti Gjokutaj e miraton këtë kërkesë të SPAK-ut, ju do ta zbatoni kërkesën e tyre për arrest me shtëpi? Atë ka shpjeguar vetë zoti Berisha. Ai ka thënë që unë do t'i bindem ta vendimit të kuvendit. Tash kjo ai ka shprehur dje. Po. Dhe e ka shpjeguar në mënyrë të qartë, të saktë dhe pa ekuivok. Kështu që atë që ai ka shpjeguar së mund të komentoj unë. Ok, Eni. Jo, thjesht, unë me mikun tim, zotin avokat Kenz Sekuta, kemi debatuar pikërisht lidhur nëse do të ishin kushtet kur zoti Berisha nuk po i përgjigje një vendimi gjykatës, duke refuzuar tre herë radhësi. Dhe në fakt, prokuroria posaçme u bazua në ato nenet të kodit procedurës penale për të kërkuar një zëvendësim të masës sigurisë edhe rendimin e masës sigurisë. Dilema besoj që tashmë është nëse do të caktohet masa e sigurisë arrest në burg apo arrest
shtëpije për zotin Berisha. Në burg nuk ka mundësi se nuk e lejon. Jo, duke qenë se i kishte të dyja. Unë them ndryshe, unë them që e lejon ligji për shembull. E lejon ligji arrestin me burg? Patjetër, ja, dhe do t'i argumentoj se herën e parë zot Gjokutaj. Prap. Pse e lejon arrestin? Do nxjerrim atë çfarë parashikon. Nuk është mosha një pengesë në këtë rast? Ja, unë do ta afroj pak se nuk mundem ta shikoj. Të lutem, unë s'ndë prevat, lutem le. Të lutem vetëm me ato dispozita, të lutem. Se çfarë kanë dispozita? Na dispozita do si spaku që doli këtë. Mos e lejon vetëm se të tregosh më procedurën penale. Kish guxim shumë i madh. Nuk është. Tu s'ka marrë dosjerë ty këtu. Unë s'po bëj as filozofitës së drejtës. Po nuk ka nevojë të bësh dispozitat mua, se me qen, ai spak, e kupton? Ai spak i di këto që do shpjegosh ti sonte. Po. Dakord, edhe kërkon të arrest në burg, nuk kishte nevojë të kërkon të arrest në shtëpi. Dhe ata e kanë bërë arrest. Ai ka lënë në diskrecion të kuvendit. Ja, e ke shumë gabim. Po lëmë, po nuk i di pra këtë, mos u fut në këtë. Po mirë, dakord, ai ka bërë me slash. Pse ka bërë me slash? Mbi 70 vjeç nuk futet njëri në burg. Po, po çfarë? Vesh i vrasës. Pika 3 e atij neni. O zot. Po ju mos ka o zot, e thon. Mirë, vazhdo, vazhdo. E zez mbi të bardh. Po, lexoj. Tani ne thjesht po bëjmë një interpretim këtu, nuk kemi as rol vendimtarës. Se thua që e lejon dhe arrestin në burg. Shikoj, neni 230 i cili flet për kriteret e veçanta për caktimin e masës së arrestit në burg. Lexoj gjithë neni. Është e vërtetë ajo që thot zoti Gjokutaj që në pikën 2 të këtij neni flitet pikërisht për personat kur nuk mund të caktohet masa e sigurisë arrest në burg, duke nisur nga gratë shtatzëna, nëna të fëmijëve në moshën deri në 3 vjeç dhe për personin që ka kaluar mbi 70 vjeç. Megjithatë, në pikën 3, po të këtij neni thuhet në rastet e parashikuara në pikën 2, arresti me burg mund të vendoset vetëm kur ka shkaqe të një rëndësie të veçantë për krimet që dënohen. Kjo është aty ku ndahet, jo më pak në maksimum se 10 vite burg. Vepra penale për të cilën akuzohet sot zoti Berisha dhe patjetër që gëzon edhe për zënimin e kushtet e flagrancës, mos harro. Jo, nuk e thot kushtet e flagrancës. Ai ka një nen tjetër. Dakor, unë për i bazohem ti neni, okay. I cili flet për një dënim jo më pak në maksimum se 10 vite burg. Akuza për të cilën zoti Berisha akuzohet sot, pra ajo e korrupsionit pasiv, ka në margjën e shajë një parashikim dënimi 4 deri në 12 vite mos gaboj sot Gjokutaj? Unë refuzoj të merrem me këtë argument. Ti mund të refuzosh, thjesht nuk kërkova ndihmën këtë rast. Ti jo, po del më jashtë se spaku. Jo, jo, unë s'po dal. Ja kupton. Po thjesht po bëj një interpretim po të kësaj dispozite. Po nuk e po lexon. Po mirë, sipas teje pse prokuroria e posaçme e ka lënë me slash, siç pretendon. Megjithatë, pra me slash e diskutova dhe dihet që është në slash që na bëri përshtypje të gjithëve. Nisur edhe nga dosja e timore dhe unë besoj që nuk janë kushtet që të ndërmerret një masë kaq represive ndaj zotit Berisha, edhe për personalitetin që ai përfaqëson si ish zyrtar i lartë, edhe për moshën patjetër, por edhe mbi bazën e dosjes. Po pushkatim ka cilën, jo, nuk ka pushkatim. Edhe mbi bazën e asaj dosje, që për ish vërtetës, sepse zoti Gjokutaj do të dëgjoj vetëm kundërshtoj, nuk i dëgjoj këto tjerë. Nuk e kesh. Unë nuk refuzoj të bëj një debat të tillë i cili është i tej kaluar. Unë them dhe anën tjetër që mos zgjatem. Kjo është historia. Me atë standard që kanë mbajtur spaku patjetër, me akuzën që kanë ngritur ndaj zotit Berisha, patjetër po të ketë dhe kallëzimet e tjera. Dhe një paraqitje ti në arrest burg. I di shkallët e rizikshmërisë dhe si ndiqem. Si mund të kalosh ti nga dimri në verë? Nga dimri në verë pa kaluar pranë verës, a? Në fillimet e mia gazetarisë, ndoshta kur kam qenë student, e mbaj mend zotin Berisha si kryeministër që refuzonte të komentonte vendime gjykatës. Pra, është pyetur disa herë dhe ka refuzuar. Ndërkohë zoti Berisha nga refuzimi për të komentuar kaloi në refuzim për të zbatuar një vendim gjykate. Qoftë ai i drejtë, i padrejtë apo ai gjithashtu që ka shkarkuar, edhe ka shkarkuar, edhe Trump është kundër një vendimi gjykate atje, por kur vjen puna që detyruar ta zbatojë. Dhe një gjyqtar e cila e ka marrë vendimin shkelje të kushtetutës. Zinë shkresën, nuk mund ta bëjmë se nuk benzinë shkresën, keni kash jashtë shkresës. Ta pra që keni shkarkuar gjyqtarën se nuk po e shoh. Si se ke parë gjëra po, nuk ka as vendimi. Do ta shikosh javën e sotme. Dhe po thoja për të falë shumë se dhe po thoja që pa tjetër, nga ana tjetër medaljes, me këtë standard që kam bajtur SPAK, me këtë kalzim, që shumë gabim, kalzimin e taulan balës, SPAK e ka registruar në të njëtë në ditë, kura i është depozituar. Ndërko, kalzime të tjera rrinë aty edhe jashtë afateve të parashikuar ligjore, dhe nuk i merë kush mbore. Ka marrë dhe 3 muaj, 3 vjetë. Po pra, po të dhe të dhe të dhe të dhe të dhe të dhe të standard, po të bëhet. Mund qofse e keni vënë re ka ca personazhe që vinë vërdall dhe bëjnë kallëzime. Çuditshëm, që s'kan lidhje fare me çështjen që përdoren. Dhe un po them që me këtë standard, shumë kallëzime të tjera që ka atje, me këtë dëshmëri të provave ose dyshimet arsyeshme, sepse nuk mund të quajmë edhe prova, shumë personazhe të tjerë në pozitën e zotit Berisha mund të gjenden në konflikt
me ligjin dhe mund të merren të akuzuar, të pandehur etj. Me radhë nga SPAK. A e kuptoj, zoti Prenqi? Shiko, ne nuk mund të marrim përsi për të analizojmë gjithë problemin, për faktin se në çështjen Berisha ka shkelje të kushtetut shmërisë dhe ka dhe shkelje proceduriale penale. Avokat Gjokuda e tha me të drejtë që Berisha as nuk është pyetë. Fare, nuk është pyetë. Jo gjatë kësaj kohë, po edhe më përpara. Pra përpara se sa të dilte një mas sigurie, që ishte detyrim paraqitje dhe ndalimi për truktuarit e shtetit, Berisha nuk është pyetur për këtë çështje. Nuk i ka shkuar as kush ta pyes, ore keni dieni ju për këtë. Pra këtë e kërkon procedura. Përpara se sa të nxjerrësh një mas sigurie, ti nuk e ke pyetur këtë person. Okej. Okay. Pra, kjo është shkelje procedure. Por? Caktimi i masës sigurisë që cënon lirinë e Berishës. Pra, SPAK-u tani gabimin që bëri, që nxori mas sigurie pa i marrë leje parlamentit, kërkon ta legjitimoj tani duke ju drejtuar parlamentit, sepse në fakt edhe arrestin burg, edhe arrestin shtëpi, edhe pengimi për dalje shtetit konsiderohet cënimi lirisë. Pra, shkelje, privimi lirisë në një forma në një tjetër, edhe cënimi. E kemi bërë gjatë këtë diskutimin se si interpretohet. Pra, ne thash që ka dhe shkelje të kushtetut shmërisë dhe shkelje procedurale penale. Pra, që nuk është pyetur. Po. A duhet që Berisha t'i dalë zot kushtetutës si deputet i Republikës së Shqipërisë e ka tagrin për ta mbrojtur kushtetutën? Por? A duhet ta mbrojë vetëm Berisha? Jo, sepse ka gjykatë kushtetuese. Dhe ka gjykatë kushtetuese, ka një grup parlamentar. Tani, këtu e kam drejt për zdrejti me avokatin. Pa. Avokatin e eksperiencën e gjatë që ka edhe si punojnë si drejtësis, por edhe si avokat, nuk duhet të lejoj as këmguljen e zotit Berisha, as dëshiren e madhe të deputetve që i shkojnë mbrapa Berishës, që ta shtyjnë Berishën, që tjetë pishtari Berisha për të mbrojtur kushtetutën, sepse ky shtet... Por të shkonte të thua ti dhe të zbatonte detyrimin për paraqitje. Të shkonte, pa tjetër, të shkonte, sepse ky shtet është provuar që me plot fuqishmërinë, ai po miraton marveshje, pa i kërkuar plot fuqishmërinë presidentit të Republikës në shkeljet kushtetutës, dhe ky shtet me plot fuqishmërinë nuk kërkon të adenoj Berishën. Kërkon ta diskreditoj Berishën. Dhe ti thua po e diskrediton? Në këtë, dhe po, më e keqja, po kontribojnë edhe deputetet e tjerë, që nuk i dalin blof, barikad Berishës, po zoti Berisha. Këtë ligj për SPAK-un, për gjykatën, për reformën drejtësie, kemi votuar 140 deputet. Do të shkojmë. Edhe unë, edhe Berisha, edhe tjetëri, kush do që tjetë deputet, të shkojmë. A e ka shkelur kushtetutën, apo se ka shkelur kushtetutën, është çështje tjetër, thoni. Du t'i drejtohemi gjykatës kushtetuese, dhe gjykata kushtetuese. Por ama Berisha duhet shkonte të... Du të shkonte. Detyrimin për parë. A është mirë që të shkoj Berisha në mas sigurie, pa e pyetur qoftë edhe një oficeri policisë gjyqësore, pa e pyetur një prokuror. Në fazën e hetimit, kjo është skandaloze. Po. Kjo është skandaloze. Por fakti që këtë përmendet që kallëzimet e zotit Balla, urdhrat e zotit Balla, i zbaton SPAK-u, i zbaton BKR-ja, ditës regjistruar për çështën. Nxitën brenda ditës. Ky është shteti. Okej, okay, zotë Gjokutaj, se ne me ju e kishte, zotë i të gjithë që këtu po instalohet, po instalohet një... E keni unëzuar gabim, një shtetë totalitar. Për të mos shkuar. Unë ka ditë që e dëgjoj këtë pjesë, dhe mi po këtu ne duhet të kemi parasysh diçka. Jo, unë kam nga vete, nuk e kam dëgjuar. Të lutem. Të lutem, e kisha kret miqësisht, më kuptot drejt, dhe e kisha kret me dashamirësi. E kam dëgjuar edhe nga miq edhe nga kundërshtar. Sot aktualisht, unë ndjej dhimbje që ish presidenti Republikës Shqipërisë, ish kryeministri, vetëm ai do t'i mbrojë kushtetutën. Sepse, o është këshilluar keq nga juristët, ose duke patur mbështetjen e deputetëve mendon që mund të mbrojë kushtetutën, po kushtetutën s'ka detyr Berisha. S'ka detyr Berisha ta mbrojë kushtetutën. Ka një interpretim teorik dhe një interpretim praktik. Ose më sakt, teorikisht është kështu siç thot zoti Shemsi, që teorikisht edhe neve në një rafsh tjetër, në një gjykatë
ligjore, një gjykatë që respekton ligjin, neve do të, sigurisht që nuk do të mbaj ky qëndrim. Por askush nuk e di se çfarë bëhet në ato salla gjyqi. Do të them vetëm, do t'ju them një precedent. Merrni rastin e zotit Saimir Tahiri. Po, është shumë interesant. Pikërisht ky SPAK ka kërkuar arrest në burg në parlament. Dhe ata kanë dhënë autorizim për detyrim për paraqitje dhe ndalim daljes së shtetit motamo këto masa që janë aplikuar drejt për drejt nga SPAK-u në gjykat për zotin Berisha. Prit. Por vetëm të lutem ta mbaroj. Prit ta mbaroj. Po krimet e rënda. Po organizimi i drejtësisë nuk ndikon tek koncepti i kufizimit apo heqjes së lirisë. Jo, për të qenë korrekt. Si term. Dakor. Dakor, faleminderit për ndërhyrjen. Dhe çfarë ka ndodhur? Nëse parlamenti në atë rast do të konsideronte që heqja, më falni, detyrimi për paraqitje dhe ndalimi i daljes së shtetit nuk do të ishin kufizim, cënim i lirisë, çka merr në mbrojtje deputetin kushtetuta në rastet e masave të sigurimit, në atë rast është kërkuar arrest në burg për Saimir Tahiri. Dhe ai kuvend ka çmuar dhe ka vepruar drejt çka bër. Nuk i ka kthyer letrat SPAK-ut, ti thoshe ti SPAK ose prokurori, pa. Po, arrest në burg dhe arrest në shtëpi, unë s'jam dakord. Merri këto letra dhe shkon në gjykatë se për masat e tjera unë nuk kam nevojë t'i hapun autorizim. Se nuk i konsideroj si cënim lirie, por jo, kuvendi ka kaluar nga kërkesa arrest në burg, ka dhënë autorizim për detyrim paraqitje. Bien dakord, prit. Bien dakord. Kufizimi është çelë lirie. Po ja ta mbaroj. Dhe për ndalimin e daljes së shtetit, bile ligji obligon SPAK-un që edhe për kontroll personal, për të futur dorën në xhep, edhe për kontroll banese duhet autorizim për deputetin. Dakord? Kjo është praktika, kjo është fryma e ligjit, kjo është kushtetuta të gjitha. Tashti, këtu nuk kemi të bëjmë me një gjykatë e cila ka i bërë një interpretim gabim. Ka është një gjykatë që ka vepruar me dashje në bashkëpunim me SPAK-un në ndalim të ligjit. Në ndalim të ligjit në kushtet për qenë gjyqtare, e shkarkuar drejt për drejt nga personin e cili aplikon mas sigurimi, vendos mas sigurimi, dhe në shkeljet kushtetutës... Ka të bëj me integritetin e gjyqtarës. Po ka detyrim të heqë i dorë. Gjyqtare du të ishte dorë. Ka detyrim të heqë i dorë. Du të ishte dorë. Nuk e ka bërë. Këto element, kjo është pra këto element e bëjnë ish presidentin, ish kryeministin, liderin e opozitës, që të mos i hapë rrugë, një proces i cili nuk ka nevojë për interpretim, por është në ndalim flagrant, në shkelje flagrante të kushtetutës, procedurës dhe gjithë ligjit. Dhe po ju them tjetrën, nuk është rasti. Në momentin që është subjekt paraqitjes, avokat për liderin e opozitës, detyrimi i paraqitjes i shteronte, a mendoj këta që është fajtor. Ndalimi daljes së shtetit. Ajo është zbatuar si mas. S'ka lidhje. Nuk ka lidhje, nuk pra, sepse duhet dini një gjë, masa e sigurimit është për procesin. E tham pra për që. E kuptuam, Maroj. E kuptuam, të tani jemi nëse, për bankë zoti fakti Berisha, të ri, zoti Gjukë. Do të shkonë të përshimë, o Ela, dhe Gjurgencit. Ka një raport, ka një raport, dhe tani e kemi bërë. E shkeljes të drejtave të njerëzit, e procesit të pa rregullt, dhe i subjektit i cili e realizon këtë. Do të thotë, asnjëherë personin e tij mos e pandehuri pa rregullt procesin dhe nuk shkel të drejtat e vetes. Është shteti ai që nga lashtësia që gjithmonë vepron dhunshëm, be bën të parregull procesin ligjor edhe cënon të drejtat dhe lirinë e njerëzit. Pra, ne ju e keni interpretuar këtë që do të kënaqëste politikisht politike që qëndrojnë mbrapa këtij procesi, që të shkonte atje të bënin të filmonin këta kamera dhe të bënin këta politik me një proces të parregull, ai në ndërgjegjen e tij morale, së pari, por edhe juridike e konstruuar nga ne, ai nuk ka pranuar të bëhet pjesë e një procesi të parregullt i cili duket në dritë të diellit. Jo, që s'mund ta pranonte. Kjo nuk është përgjigje për mua, është përgjigje për opinionin publik. Për atë që thonë problemi qendror, edhe për atë pjesë të opinionit publik që ju mbështet. Problemi qendror. Për sa kohë zoti Berisha është subjekt. Jo, jo, po ta legjitimoj. Po jemi po në një moment krejtë tjetër. Këto kushte që u shpjegova, çfarë do kërkojnë nesër në fund? Të lutem. Po ti fusin në një burg ata thot faleminderit. Të lutem, të lutem, të lutem. Po nëse do zbatohet nesër? Kush?
Masa? Berisha do ta zbatoj nesër. Po, po nuk du të shkonde në këtë fazë. Sepse unë jam me këtë, të lutëm, avokat, unë jam me këtë, nuk e meriton Berisha për një arsye dhe për një tjetër, për kokëforci apo për keq interpretim, për marrjen e tagrit të pa, që nuk e ke këtë tagra për të mbrojtë kushtetutën, pse e ka gjykata kushtetuese, të përfundoj dhe të shkoj duke u diskredituar. Sepse... Jo, nuk është diskreditim kjo. Qendresa nuk është diskreditim. Nëse, të lutëm shumë. Nuk është diskreditim nëse, qendresa. Nëse, absolutisht. Shiko, unë do të ndjej linje shumë të madhe nëse Berisha... Ai subjekti po saqëm, ka dhe sakrifica. Ka dhe sakrifica. Të lutëm, a imagjinoni nëse, nëse doktor Berisha do të shkoj qoftë edhe 10 ditë në arrest shtëpie, qoftë edhe 10 ditë, ata të pushtetit totalitar që po e instalojnë tani në Shqipëri, e kanë arritur qëllimin. Pra, në këtë pik, në këtë pik, iniciativa e tepruar e zotit Berisha, për të marrë përsi për të lutëm... Gjitha të janë opinione. Të, po, mimëm ne bërë në opinione, po... Pra, po, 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 re, unë po interpretit, kam këtë të lutëm, unë nuk e kam komoditet të do, zotit Prenci. Se unë thë, nuk unë thëmë do të si pas meje, unë thëmë si pas li, ju thonë si pas meje. Iniciativa e të... Nuk bëjnë do të kom opinione. Iniciativa e tepruar për të kundërshtuar një drejtësi të cilën e ke votuar vetë. Korruptuar. Ore, po, spaku moralisht. Si drejtësi. E kemi të provuar, së është drejtësia. Po, mimë në regu. Po, së është drejtësi. Kjo drejtësi është votuar me 120 vota. Për fatin e keq, ne e kërkuam të na dalë mirë dhe na doli keq. Problemi është që nuk e kemi ne po, tagri. Po, do t'i bindemi. Po, se kemi tagri ne për të për përcaktuar kushtetutë qëmërinë. Kush e ka fajn kër e kalon tabelën shpejtësin? E ka fajn shoferi apo polici, je shef? Shikon, Genzi, kjo pytje, a më takon mu ta marrë këtë vendim? Proces në parregull nuk e bën Sali Berisha. A do t'i shkën gjykatu? Nuk e bën Sali Berisha parregull procesin. O, zotëri, për të përcaktuar që kush e ka fajnë, do shkën gjykatu. Dhe një gjëshem, këta që vendin për zyra dhe bënë si shtetë juridikë sot, do kënë dhe përgjithësi nesër. Absolutisht po. Se, pa, absolutisht po. Të lutem. Absolutisht po. Ashu. Absolutisht ata po. Ata do t'i thrasin mendjes që dje vajtën i kërkuan mas. Shiko. Direkt në gjykatë dhe sot vendin i kërkon parlament. Zoti Gjokuta, zoti avokat. Me kjo s'ka papësia. Po mirë, përse... Se janë ekspertët më të mirë. Përse duhet bërë... Dhe kjo është e dhimshme. Të lutem, pse duhet bërë kjo eksperiment me zotin Berisha? Jo, s'është eksperiment kjo. Kjo është ky qendrim. S'është eksperiment. Absolutisht po. S'është eksperiment. E di ku e quaj qendrimun? Unë e quaj qendrim për atë qendrimin që është mbajtur në fillim, duke denoncuar problemin që është antikushtetues, sepse një deputeti ti ke, nuk e ndjekur të njëjtin kushtetut dhe të njëjtin ligj si për ish-ministrat që janë në burg etj etj. Ti ke çështën e incineratorëve, po ti ishte po ta kishin seriozisht ata e merrshin spaku e merrte hetimin e merrte hetimin në blok. Një burgosur ti bindet xhelatit? Urdhëro? Një burgosur ti bindet xhelatit? Të shti, një që shkel, a që zoti Gjokuta, ju dhe unë që kemi formimin juridik, përpara se të bëjë një pyetje, duhet të përgjigjemi. Ka informa, do zgjidhet kjo punë. A di ti sigurt? Zoti Gjokuta duke varë qafën. Jo, duke u bindur. Po unë këtu s'jam duke varë qafën. Se le, jo. Ju vllai dashur, s'jam duke varë. Po ama unë pa hyrë themelin, se të çosh dosje themelin. Nëse këtë lemeri, nëse këtë rast dhe këtë do të debat, do ta bënte shteti, vetë shteti, me rastin e Beqës, që është 60 vjeç, okay. Në rast se do ta bënte me Lefter Kokën, okay. Po nuk është Berisha ai që do të bëhet eksperimenti. Por zoti nuk ka krahasim kjo punë. Po, përpara se të bëni një pyetje specifike, ta dëgjoj pak edhe gazetarin që e kemi nga Brukseli, Albi Xhungën, se si e ka parë këtë çështje. Erda, unë do futën direkt në temë. Pa, atëherë, se në ndoqe. Do futën pretendimi, këto naturisht, pretendimi i zotit Berisha dhe pretendimi i zotit Gjokute, avokatit zotit Berisha, është se zotit Berisha po i shkelen të drejtat e njeriut në mënyrë antikushtetuese. Pa. Do më thënë, kjo është njëri pretendim. Zotit Gjokute, sa po justifikoj refuzimin e zotit Berisha për t'ju bindur urdhit të gjykatës, me shëmbullin e të burgosurit dhe xhelatit. Do me thëmë, Zoti Gjokute, si avokati Zotit Berisha, pse vjen dhe ankohet, më thonjë za, në studio televizive, dhe nuk i drejtohet gjykatës europiane të të drejtave të njerëzit. Po ka shkallë gjykimi zotëri. Ta mbaroj të lutem se me Skype Zoti Gjokute... Si të vesh në lushje dhe të kalosh dursin dhe kavajen. Pa tjetër, vetëm të mbaroj si logikë. Po mirë, për së është logikë jo? Gjokutaj,
Po, është logjik. Po, nuk është logjik, pra. Se ka shkallë gjykimi, s'mund të vëni akt. Kjo është logjika jote, ka çuar spaku parlament. Si vetë nuk ka lënë, nuk ka lënë herën e parë, herën e dytë tash i vetë kërkon parlamentit të ndryshoj masat, të jap autorizim për masat që ka marrë pa pritur kuvendin. Po, po i pa informuar mos bëj koment. Dëgjua. Po, më lini të gaboj, kam dhonë të drejt të gaboj. Po jo, se s'kemi kohë të merreni me gabimet e me korrigjimet. Po, kohën televizive nuk e komandoni ju, zoti Gjoputa. Dakor, vazhdo atë. Ani, ti lëm këto, po. Atëherë, ne kemi një shembull konkret që e rrezon. Po, Albi. E rrezon atë që thot avokati zotit Berisha. Çfarë shembull? Kemi shembullin e një medie shqiptare. Ndaj cilës Spaku kishte urdhëruar kontroll dhe Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit e rrëzoi Spakun dhe ai kontroll nuk u bë. Ky është njëri aspekt. Atëherë nëse po i hiqet liria dhe të drejtat në mënyrë antikushtetuese zotit Berisha, si është e mundur që asnjë zë ndërkombëtar, asnjë organizatë ndërkombëtare si për shembull Amnesty International nuk thot një gjysmë fjale. Dhe e treta, ja, e thua ti në vendëvëntarë. Kur ti gjykon se po të hiqen të drejtat në mënyrë antikushtetuese, a ka kuptim të flasim për proces gjyqësor? Në këto rast, unë ose do isha arratisur, ose do kisha bërë thirrjet me armët. Nuk flitet më këtu për proces gjyqësor. Do me thëmë, që ose ti beson se politikisht po të burgosin ty, familjarët e tu, po të marrin pasurin, nuk bëhet më as politikë, as proces gjyqësor. Merret kallashi dhe bëhet luftë. Ose arratis, unë për vetë isha arratisur, se nuk jam shumë tregu. Po një nga këto dy e bëhet. Çfarë rrugë keni ju, avokat? Ja, unë s'ka lidhje ky është mendimi i këtij, unë s'mora veç ata. Ai jashtë është arratisur është. O merret kallashi o arratis? Po jo, s'ka lidhje me kallashin këtu. Po s'ka lidhje me kallashin, shiko. Këtu nuk po flasim për Berisha nuk është politikan në ekzil. Ne nuk po diskutojmë këtu të jemi shtegun. Jemi të rrethuar. Dakor? Ne po flasim për një proces i cili është unik për nga shkeljet, është një precedent i latarshëm, sepse ky proces nuk ka bërë as më shumë dhe as më pak, por ky është një precedent, është dasëm për dere kjo, nesër, që inkriminon vendimarrjen. E di çdo më thënë të inkriminosh vendimarrjen, që nesër të mos dalë njëri në zyrë, se të targeton ai me këtë precedent, të targeton, thot, ti ke bërë një vendim, thot, çka fituar vjera jote, thot. Po vendimet për njerëzit bëhen, se s'bëhen për zogjt. Më kupton? Dhe sigurisht që një vendim mund të impaktojë edhe një kushëri, një antar familje, një, e kupton? Po shikoni, merru me thelbin e gjës. A e kupton? E para kjo, e dyta, opinione ka sa të duash, nuk kemi në lidhje me arratisje e me kallashe, me historira të tila. Pikërisht, kjo është rezistencë qëndrim, ndaj i procesit pa rregull, nuk ka lidhje. Pse se ka bërë Spaku, shikoni, ju duhet dini një gjë, Spaku i rrëzohet, i thyet vazhua në dorë, pse? Bëjti, nuk ka bërë i fletirje më të thrasi. Dhe thirja për të pyetur në lidhje me rethanat e faktit, është krejt tjetër me vajtjen atje të shofi OPG-ja, që të firmosi atje, ndërko që atë e ke për dit nga më gjezin darë në televizion. Reziku i gjes, për cilë justifikohet ndalimi për paraqitje, është një existent. Dhe e gjukat, pikërisht e ka ditur këtë punë dhe vendos, e kupton ti, që të vendos mas sigurimi një personi që di që kjo mas nuk ka as impact, as efekt, as është për këtë person, sepse nuk ekziston rreziku ikjes. Okay, ka që është kjo histori. Tashi, këta duan të bëjnë, e kupton, denigrimin e historirat e këtyre janë, po këta du të merin me thelbin e gjës. Du të merin me thelbin e gjës. Ja të nëgjuj, Eni, se kishte diçka për të shtuar në këtë pjesë. Jo, thjeshtë me logjikën që në rast se nuk thirrësh për të marrë pyetje, automatikisht nuk mund të arrestohesh, nuk besoj që sepse çfarë ndodh, për shembull Leftre Kokën që po e ka lënë burg, nuk është më në fytyrë. Të thuaj një që është në burg, jeni edhe nga se ke dieni. Leftre Kokën po është në shpyt. Një që është në burg, po ka lënë burg. Lere tash si se shpyt Lefteri tash. Të gjithë pa se të arrestohen, të gjithë pa se të arrestohen janë pyetur. Po nuk janë pyetur, ka raste të zyrtar të tjerë. Ka dhe raste, rregull. Po ja po dira me kryetarin e opozicionit, kupton çfarë do të thonë. Dakor, po unë po ta marr për. Po flisim me logjikën sigurisht. Po them nuk është
Evidența për të mundë në rrasët e flagrantës, dhe e një t'lutëm. Vetëm në rrasët e flagrantës, nuk kanë qenë. Vetëm në flagrantës, nuk kanë qenë. Po shem se ke qenë përmërësi vjetin policisë. Nuk mundët, nuk mundët. Pa e pyto jo. Edhe në flagrantës, pashko komisariat e pyto. O, avokat, unë të thash. Unë të thash, kjo ka shkelje kushtetuse dhe procedurë penale. Por, ore është me regji që tani, gabimin që ka bërë Spaku, që kanë zirë masa sigurie, pa e marrë leje në parlament, po i korrigjon tani, po korrigjon kuris. Nuk korrigjon procedura. Po, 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 ato, këtë po bëjnë. Nuk korrigjon procedura. Ore, ato po e korrigjon në shkelje. Sepse aktet absolutisht e pavlefshme. Duhet bërë eksperimentet me atër. Nuk mund të ribëhen, shem, se thot procedura. Akti absolutisht, pa nuk ribëhet më. Ata ka rëndë mina, ligjërisht. Ne po i mbushim me në njëri tjetrit. Shiko, avokat, ne po flasim dhe po i mbushim me në njëri tjetrit, ndërkohë që e dim të di. Nuk e përfundoj jeni, nuk e lakë. Ka një problem, ka një problem. Opinioni publik, ne do të flasim se që fa dhe dëgjëm në teren. Ka njërës që thonë, pra opinioni publik, ju thatë me të drejtë që nuk ka vend për opinione, këtu ka vend për ekspert. Por opinioni publik, disa thonë që ja sa keqe mësuan Berishën, disa thonë përse du të qëndronë të Berisha ka që fort, a vetëm Berisha e mbronë kushtetutën, ndërkohë që ka gjykatë kushtetuse, edhe të gjykata kushtetuse shkeljet që e në bërda i Berishën mund të shkonin edhe pa mbaruar procesi, këtu nuk jam dakord me avokatin, mund të shkonin paralelisht shkeljet që e në bërë, shkeljet kushtetuse, jo proceduriale. Ku t'i kërkojmë? Në gjykatë kushtetuse. Ja kërkuan gjykatës të farë. Jo. Ja ka kërkuar gjykatës, po ja rëzë kërkesën. Gjykatës së shkallës parë. Jo, shiko. Shkeljet proceduriale, dakor. Nuk kemi shkeluar akoma. Shkeljet kushtetuse duhet shkoshin paralelisht. Ne tashi kemi filluar, shemës tashi. Ore, mendimim, ka që sa e një fund. Në dikush do mbaj për njësi për në fund. Ata shkrujnë letra. Qikoni e ke lexuar kërkesën që atët? Avokat, a je me mu që mund të shkonin paralelisht me procedurën, me procedurën mund të shkonin kushtetut? Ja kam kërkuar gjykatë shkallës pari, them, bëj gjykim, i detalj, se banë, e rëzoj, se banë, që shkonin do pres, unë ju i dikisht, do pres, për shkeljet kushtetuse, të lutëm, për shkeljet kushtetuse du t'ishim drejtuar, si që drejtuar tani për madheshe. Pritë më se këdhin dita nesër të gjohë, a keni lanë për nesër, këdhin dita bëjësot e bëndje. Ne e cime ka unë orarë, një kontrol orarë. Ta dëgjojmë pak enin të lutëm ta përfundoj atë që njësë se kam një pyetje. Po tregoja që evidensat kanë treguar që shumë ishë zyrtar apo zyrtar, janë arrestuar nga SPAK pa u marrën pyetje. Pra i bie që në gjitha këto dosje, SPAK-u ja ka futë kotë. Kush do për para se të gjykojë për të pyetë, kush do për para se të arrestojë për pyetë. Do pyetë për para se të arrestojë. Êshme kanun. I ka caktu ma sigurie pa u pyetë. Edhe kur pushkatoheshin, thoshin fjale e fundit. Dhe Lefter Kumar 2016 në kështë firmos, po është me kanun. Nuk është të arrestojë pa e pyetë, më duke. Nuk është pyetë, pra po shumë. Mos me precedentin e ka buar për shëmbull. Tani, okej, nga anë tjetër. Po ishtë një paralele, për shëmbull, dosja ndaj ishtë Ministri të Shëndetsis Ilir Beshaj, se gjithë këshu thonë, jemi të pafajshëm, edhe Zoti Beshaj, u paracit atje, sterilizimi thotë të shkurje vepër, ka kursu ka që, po të lutëm të ambaroj, pra të ashtë të lutëm, edhe i thotë jemi pafajshëm. Dhe, qështja është të mënyra se si politikanet i qasen një vendimi gjysor, qofta i drejt, i pa drejt, e tjerë me ratë. Zoti Beqaj, për shumë, me gjithë se unë kam rezerva për adosje dhe jam shprejë publikisht, që është trajtuar i privilegjuar, asë nuk e ankimoj vendimin. Unë po them dhe vi këtu të këfjale me shumë të drejt e Zotit Premqit. Shumë bukur, mund të konsenston të Zoti Berisha të sulm të ti, të sulm të ti nga spakistët, ama të respekton të njëvindin gjukate dhe unë besoj që nuk do të ishin para këtyre kushteve. Pra, duke u paracitur atje, dy herë në muaj e kishtë Zoti Berisha, duke e kundushtuar me argumenta, duke paracitur prova e tjerë me ratë, duke e quar gjukatë shkeljet kushtetuse, duke bërë një betej të një film ligjore, por jo që ti të refuzosh tre herë njëvindin gjukate dhe në një lëmë njëre, ta sfidosh drejtsin, si do t'jet vendimi gjukatë. Kjo është vendimi im nga e se pasaj... Shkoni legjitimoni, thot, gabimin, shkelin që ka bërë SPAK-u me GKK-on, shkoni para qitunit të mbyllet kjo diskur. E di që ku të qonë kjo? Kjo të qonë që ti nesër, jo në Strasburg, po nuk të qasë njeri të thot me imges, se e ke pranuar vej, e, nasim një. Do të vinjë një dit, do të vinjë një dit. Këtu shemëso, që komu, ne kemi gjukatë kushtetuse që ka legjitimuar zgjedhjet me një kandidat, që ka cënuar parimin e zgjedhjes, që është
Ce te mund ty? A ka shkuar? Dakor, më tutje. Si ka shkuar? E kem pushtet këtë. Pushtetin lokal për ty. Ja pra ky është prodhimi pra. Se kemi 10 vjet që durojm, pushojmë, nuk mlidhemi, nuk protestohet. E kupton? Edhe thot ai jemi republikë parlamentare, thot, e kupton çfarë thot ai? Nuk është kjo zgjidhja. Ka ardhur koha që pa drejtësi si thot pa drejtësi. Dhe jo me dhunë, me qëndrim. Po duhet qëndrimi, duhet qëndrimi edhe me kushtetutë. Ore, pse nuk e qëjmë ta kemi një dokument në gjykatë kushtetuese? Kjo më shqetëson. Po kjo proces nuk është akt, nuk bëjmë rënda i ditë. Shiko, jo procesin paralelisht. Do ta bëjmë gjatë rrugës. Ram të akord që kemi dy palë shkelje, kemi dy lloj shkeljesh. Kemi shkelje të kushtetutë shmërisë, për faktin se është deputet, jo se më përmendi Lefter Kokën, për Lefter Kokën e përdori kryeministri, më përpari tha jep dorëheqje, dha dorëheqje nga mandati dhe pastaj i pret fletarresti. Është unikale që Berishës nuk e ka. Kto këtë lojë se bani dot me Berishën. Ta pra, fakti që kemi dy shkelje kushtetute, të kushtetutës dhe procedurale penale, nga pala mbrojtësa është hecur me problemet procedurale penale, kurse me problemet e shkeljes së kushtetutshmërisë nuk i drejtuar organit që mbron kushtetutën. Dhe këtu unë jam i shqetësuar. Në këtë pikë jam dakord me avokatin. Sa e di unë. Çështja e opinionit. Zoti Gjukutaj, kam një pyetje konkrete për ju. Ju thatë, tha vetë zoti Berisha në fakt që do ta respektoj vendimin e arrestit me burg nëse do të votohet edhe nga parlamenti. Arrest shtëpie, ndjen. Sorry. Arrest shtëpie. Por a është selia e Partisë Demokratike një opsion, sepse së fundmi është artikuluar ky skenar, pra sikur zoti Berisha do të cilësoj selinë e PD-s si shtëpinë e tij. Shiko, a bëhet kjo zoti Gjukutaj? Shiko Gencin, unë e njoh edhe humorin politik si zhanër. Jo, nuk është humor, po, është artikuluar vërtet. Bile pikërisht për shkak të këtij humori politik, gjërat e qëndësishme principale janë në përkëmbur. A kupton? Pra regjia e karikaturizimit të figurës Berishës, e kupton? Edhe këto se ka një regji këtu. Dhe ta shikoni që në çdo rast është njëta histori, kur ne jemi në sallë gjyqi thirret një majt në spaku, kur shkon në spak një djatë thirret, a kupton, i ka dalë era kësaj pune. Këto janë historira që unë e kupton, nuk më nervozojnë. Jo, e hodhi, jo më larkë se ditën e djeshme e hodhi Bled Koka në fakt, këtë si skenar, gazetari Bled Koka. Po, mirë më mirë, shiko. Si skenar. Po, vendimi jep edhe kufizimet me personat që do vizitojnë shpinë, tani një keqë. Po, s'ka më se mos e tjerë ma. Saktimi se lisën të dësë si banestë. Jo, më po, se ka kufizim të personat që e takohë. A i nuk është i pas tre. Vendimi del hë. Dakord që të... Del me detaje. Ka një, shiko, është një soj thua ti që të mërën të arrestojmë një mjekë në spital, që të vazhdoj të operoj. Nuk është kjo istë, nuk është kjo... Bile, në është ta ka shkun me... E është hipokrizi. Dakord? Okay. Se zoti Berisha, aji dje ka qenë krejti këthjelë. Nuk gabon Berisha në atë pikë kur të morë vendimit vetë. Krejti qarë në qëndrimin e ti. Pastaj, unë mendoj që qështja nuk do mbëri atje, sepse unë mendoj që njerëzit, jo për frikë, jo për arsyet të tjera, por ka një vështirësi, ka një shkak objektiv që kuvendi nuk ka pse të bëhet palë. Sepse kuvendi nuk mund të bëhet sot krushk mbas dasme. Dasmet e kanë bërë vetëm ata. Tashi thrasin krushkun që është parlamenti edhe i duan firmën tashi, sepse duam të bëjmë ne thot politikë. Dhe kjo është bërë një ditë me Ravelin. Me arrestimin e 15 aty zyrtarve, e kupton? Dhe kryetari bashkisë nuk thirret fare. Fare të pyetet më, të futet burgje, pyetet. Pyetet më ç'është kjo punë. A ke lidhje, s'ke lidhje, se ka firmat ai aty. A e kupton? Kur i kërkon ti llogarisë e Berishës për një VKM që e ka marrë qeveria, e çfarë është ajo? Për agjencinë e trajtimit të prondave. E kupton, që ka hequr vendimin e vërtetimit të faktit me tre firma merë të tjetëri prove. Ska nësi objekti, po e traktojnë dhe kolegjale të me vendimet e rrës. Kjo është barazia e palve, kjo është ajo reforma e re, drejtësia e re, për kështë drejtësia, kështë drejtësia, s'ka përdu i rëvaki. Për para se të të... Dhe kjo është pansia. E kuptoj. Për para se të të pyes se çfarë ndodh. Trajtoj gjithë me i standart. Ndërkohë paralelisht me ne që flasim këtu, po zhvillohet dhe samiti i BE-s, me cilën folëm gjatë edhe me Albin, por regjia
ka një video interesante që do doja ta tregoja dhe Albi pastaj mund t'na e komentoj pak. Është një video i kryeministrit Edi Rama që debaton, duket se është duke debatuar me kryeministrin grek Mitsotakis. Një çështje tjetër. A dhe kjo çështje është Ne ndoqëm videon, po Albi, a ke mundur të mësosh më shumë rreth këtij momenti, pra çfarë thuhet aty? Çfarë ishte duke diskutuar Rama me Mitsotakis? Këtë veton greke apo? Po tani merret me mend kjo, lajmi akoma nuk ka ndalë. Video që ju transmetoni ka vetëm figurë, nuk ka zë. Natyrisht, domethënë mund ta lidohet për një teatr politikanësh Ballkanës. Sepse zoti Mitsotakis i drejton gishtin, zotit Edi Rama, do më thënë, në kletë në gishtin, një formet kërkuarit llogari, a i e di që aty ka kamera dhe e di që zërat nuk dëgjohen, unë pyetja për sërisë, për gjykimin dhe mendimin tim, zoti Bederi ka ardhur, do më thënë, çështja e tij ka ardhur si dhurat nga qielli për të dy këta kryeministra. Nga njëra anë kryeministri grek e përdor për të ngrohur nacionalistët në shtetin e tij dhe për të rritur popularitetin si një mbrojtës i grekëve jashtë kufive. Nga ana tjetër, kryeministri jon e përdor për të justifikuar dështimin e paaftësisë ulërisë të qeverisjes së tij tashmë pothuaj 10 vjeçare për të integruar në bashkimin europian nëpërmjet procedurave normale. Ne 10 vjet jashtë Evropës nuk na kalon Greqia. Na kalon paaftësia jonë. Tani del si bonus çështja Bederi për të përdorur, është justifikimi perfekt. Do të thonë gjykimin tim të bëjmë një teatr të politikanëve Ballkanas, që e shfrytëzojnë më së miri, ata kanë talent për këtë natyrisht. Okay. Dhe shfrytëzojnë për agendat e tyre politike. Ti pra e quan teatr. Në fakt, tani që po e rindiqa dhe një herë video në Rama, duket disi i sert në portret. Pra nuk duket, kanë ato bisedat me humor, si me liderat e tjerë, me Macron, për shumë, me cilin busqesh. Natyrisht. U duk pak bised disi më e tensionuar. Po. Erda, duken të dy të sertë, Edi Rama me atë shëndrimin e egër, dhe Mitsotakis me atë gishtin që ja tregojnë dikujt kur i kërkojnë llogari, për mua jemi në teatr, domethënë, se nuk ngjeli ai moment aty, domethënë, nuk kam munguar kohë ta diskutojmë. Ta diskutojmë paraprakisht. Këtë çështje, nuk ngjeli ai moment tani. Po të dy do me thëmë, po bëjmë politikë gestikulative për opinionet publike respektive. Shumë qartë. E kuptova. Ndërko, Eni, i rikthehemi me që jemi në minutat e fundit. Çfarë ndodh të hënën tani në këshillin e rregullores mandateve dhe imuniteteve? Besoj që nuk e di nëse do të jemi për momentin që do të kemi seancën ku do të jetë mundësia që të paraqitet edhe zoti Berisha, me sa kam dëgjuar ai. Pra do të jetë kjo përballje e madhe Berisha Dumani në atë seancë? Jo, nuk paraqitet Dumani në seancë, paraqiten prokurorët. Kuptimin e Arben Kraja dhe Enkelida Milonaj, është drejta e
të rast të deputetit për cilën kërkohet autorizimi që të paraqitet bashkë me avokat, unë besoj që Genci bashkë me kolegun në ti tjetër së kundë ngjesi do të jenë të pranishëm. Edhe zoti Berisha mund të jetë i pranishëm për të kërkuar informacion për të njohur me dosjen, megjithëse ajo tashmë është publike. Ska dosja vendimit të gjykatës. Vendimet e gjykatës janë bashkëngjitur një kërkesë kushtetuese. I thon parlamenti këto janë provat, i thot merri kështu siç janë. Ato janë të gjitha antikushtetuese. Ja, kjo është historia. Kjo është mbrojtja juaj që do bëni atë ditë në sam. Çiko, Elam, që të them unë ty sot mbrojtjen që do bëjmë ne të hënën, tashi kjo është është tepër ta kërkoj. Po është teknikalitet që njerëzit nuk e kuptojnë. Por ju duhet të kuptoni. Shtyllon doja unë. Nga gjithë kjo histori dymujore dhe çfarë thash sonte unë, besoj gjithkush e kupton që neve do të qëndrojmë, do të bëjmë një kundërshtim ligjor, duke i evidentuar kuvendit edhe pozicionin e tij që kuvendi për mua asëll edhe të votoj pro edhe të votoj kundra është paligjshmëri. Pra, sepse i ka vajtur i thartuar qumshti, e kupton, dhe nuk mund ta ambëlsoj kuvendi këtë lloj bulmeti që ka çuar spaku në atje. A kupton? Ky është gjithë thelbi i kërkesë në fazën e dytë për të korrigjuar. Shiko, nuk korrigjohet procedura edhe një herë. Po e orë. Mbi një paligjshmëri, shiko, di çfarë duan bëjnë? Këta duan pa hapur themelet hedhin çatin. Unë thash është një kërkesë në fazën e dytë, unë nuk thash. S'është faza e dytë kjo. Këta duan të rëndojnë pozitë, shumë në rregull, orë dëgjoj, nuk i hyjmë diskrecion atyre. Ata mendojnë që Berisha është shumë i rrezikshëm, deri tashi domethënë ata s'kan ditë çka kanë bë, dhe tashi ata duan ta kenë të diku të lidhur. Në rregull, ja, kjo është logjika e tyre. Por historia është që ai kodi procedurës dhe kushtetuta me qenë ja linin dorë këtyre, a kupton? Procedura është shina që përcakton që ky tren do shkojë në stacionin ku është nisë. Ky është procesi, ha? Apo ky tren do dalë në ar. Kjo është procedura dhe procedurën nuk e shkel personi. Procedurën e shkel shteti, e shkel prokurori, e shkel gjyqtari, e shkel kuvendi nesër nëse do të dhe kush është pasoja këtu? Pasoja është liria, ha? Edhe në kuptimin e ngushtë e personit e deputetit dhe në kuptimin e gjerë e kryetarit të opozitës që nesër ata bëjnë edhe ashpërsimin e masave të dënimit për deputetët, e kupton? Domethënë Berishën arrest shtëpie, deputetët futi 20 deputet nga 2 muaj edhe u lam, edhe vazhdojmë Republikë Demokratike ne. Kjo është historia, se duhet thënë njerëzve kjo. A po të ecim ne me parimet këtu, jemi si në Kongo dhe për propagandën ta bëjmë si në Londër, pastaj me që thej që në gjykimin tënd mbrojtja ka qenë e gabuar deri tani, pra duke mos shkuar peshë. Jo, nuk e thash është. Mirë. Nuk e thash. Plus minus, e përmblodha unë pas kështu. Unë thash që mbrojtja duhet të ishte menduar pak më gjatë në raport me sjelljen me organin e drejtësisë. Nuk ka kush frikë. Në pikpamje procedurale. Ska lidhje. Po tani çfarë mbetet të bëjnë gjykimin tënd? Berisha e deklaroi vetë çfarë mbetet. Nëse do të merret leje nga parlamenti, dhe do të ekzekutohet një mas më shtrënguese, siç është arrest shtëpie në krahasim me detyrim paraqitje, do ta zbatoj, ka thënë Berisha. Por dhe askush mund të thotë diçka tjetër përderisa ka dalë nga goja e personit. Absolutisht, nuk tham gjë. Proceduralisht, në opinionin publik do të thonë njerëzit, ja, e zvarritën sa e zvarritën, dhe në fund e zbatuan. Ku është mbrojtja pasaj? Si ku është mbrojtja? Çfarë mbrojtja? Si çfarë mbrojtja? Mbrojtja kushtetutën. E mbrojtja kushtetutën. Avokati, jo avokati. Nuk të bën pronar. Avokati nuk të ndan nga gruaja, avokati nuk të nxjerr nga burgu, avokati është garanti për të ndaluar procesin e parregullt ligjor. Kushtetutshmëria e një proces kokë këmb i parregullt ligjor dhe i motivuar politikisht. Shems, që në fillim të thash, ka shkelje kushtetutshmërie dhe po jo më se do bëj shkelje të kot këta më. Por un po them. Ora i bëj nga padinë. Ora e mbrojtëm kushtetutën nëse Berisha do kalojnë arrest. Ai kemi mbrojtur kushtetutën. Duket ty që është kapur Spaku dhe GKK-ja në Shqipëri. Ora këtë kemi deklaruar gjithë. Si kemi deklaruar? Si të bëjmë? Po kemi deklaruar. Si të bëjë?
Ora, ai një dispozicion të procesit, nuk i ikën procesit. Të lutem shumë. Do përgjigjen sot të lutem shumë. Të... Po jo, jo të marrë zvarti, mos e zvar s'ka. Të lutem shumë. A kupton? Çëndrim, çmendë këta thotë torturat çilani thotë. A e mbrojtëm kushtetutën në pyetja ime, e mbrojtëm kushtetutën. Po mbrojtja e kushtetutës është proces, nuk është akt. Ora, a e kemi ne tagrin ta bëjmë kushtetutën më vonë? Si kemi tagrin? Të gjithë. Absolutisht, absolutisht. Si absolutisht? Është gjykata kushtetuese, grupet parlamentare. Gjykata kushtetuese tha zgjedhja si me një kandidata për zgjedhje. Po si mund ta mbrosh ti? Dëgjoj, si mund ta mbroni ju kushtetutën dhe unë? Si thuti? Të lutem, ata mbrojnë një fjalë dhe unë. Ti thotë ta fusi. Ja ta përfundoj se jemi në gjykatë. Ta mbroj. Kthej faqen tjetër thotë. Nëse në komisionin, në komisionin e mandateve. Nëse komisioni i mandateve, parlamenti dhe gjykata kushtetuese votojnë shkeljen e kushtetutës, cilat janë mekanizmat për ta mbrojtur unë dhe ju kushtetutën? Shiko, ta tha gazetari, e vetmja rrugë ngelet, o të kapish armët, o të ikish. Shemsi, dhe gjo Genzin, historia është këshu, përgjigja nuk është vetëm ankimimi. A kupton? Duhet interpretohet në hapësirë dhe në kohë procesi. Sepse kjo agravim nuk vjen për shkak të rëndimit të masë të nevojave sigurimit Berishës. Edhe një gjykatë... Po vjen nga ato karriget atje ku lupi te parlamenti, prit. Avokat, vjen nga arroganca e shtetit. Nga ju e kemi mësuar që edhe me një derë të keqe, du të qesh një letër. Historia është bërjes opozitës se nisi me Lulbashën, e vazhdoj me Vulën dhe me Siglën, dhe e përfundon të ashtë të afuzit arës në shpi. Avokat, këto janë pjesë të njëtit proces shem sprenqi. Nga profesorët e drejtësisë e kemi mësuar që edhe në një zyrë të keqe, duhet ta dërgosh një letër që sa i thot ti se solle se unë do ta jep atë drejtën. Ora ne kemi lënë ankimin pa bërë dhe kemi kërkuar dhe humbin e fuqisë arrestit, sepse gjykatësia kishte detyrimin ligjor për na 48 orëve të depozitonte vendimin. Në sekretarinë ka depozituar mbas 15 ditësh. Sonte askush nuk. Sonte zoti avokat, gjykata kushtetuese mori vendimin para prak të pezullimit të marrëveshjes Itali-Shqipëri. Se janë europianë. Të lutëm, të lutëm. Edhe ka thënë kryetaria si asnjë herë sot për t'i treguar Europës po pra, po pra. Pse mos ta çonim edhe ne një letër? Ore, si, po ku e diti ç'do çohet letra? Do ta çojmë pra në një moment tjetër. Ndërkohë që ne do ndjekim të hënën se çfarë do të ndodhi edhe mbrojtjen tuaj zoti Gjokutaj. Do ketë përpara 18-s. Çfarë do ket? Do ket, po do ket dhe nuk rrin. Ka zhvillime më tashun më tjerë. Pse ajo i pëllëm, pse ajo i pëllëm në një faqe, nuk kthehet faqja tjetër. Po çfarë para lemër? Letë shi. Po shikoj gjendin tani ti do bësh më shumë prap. Gjithsesi ti ke bërë ndërmend ta bësh më shumë. Po bëj që s'na zbulove, na zbulo çfarë do të ndodhi para 18. Se do se ka do ket probleme dhe do dilni edhe për festa. Çdo thotë do dilni edhe për festa. Po do dilni për festa se tash kjo është betejë ligjore ti. Dhe shiko, ne që kërkojmë është herë e parë, sepse një person që është fajtor, kërkojmë t'i bishtos, t'i bishnoj ligjit. Ne pikërish këtë përgore, këtë që kanë bërë këta, ne kemi 2 muaj, në u tha gjua ngoj. Ure, për qojnë... Shkoni nga parlament. Për shkoni nga parlament. Shkuan. Ta kur shkuan? Shkuan. Moj për dalje, më për të thash, moj ata ku do e qojnë vendimin e pa autorizuar. Sepse ky kërkon autorizim jo për caktim mase, ky kërkon të zvendçoj ato, unë thot. Këtë do zvendçoj, ka bashkuar në herë? E, kanë probleme teknike këto ela. Tash e vazhdoj, e kuptoj që ju po, do të vazhdoni të kapeni pak. Filloj thotë, shiko, fillum këta me procedurë me teknikalitet, ore procesi, se shiko, Gencin, askush nuk e merr vesh çfarë themi neve në përsallat e gjyqit. Dhe ju gazetarët duhet ta merrni çik përsi për këtë informimin e drejt publik. E thash dhe mbrëm në një studio. Të drejtë e bëjmë ne, zotë Gjokutaj. Profesor juaj shumë fisnik, edhe ekziston një shprej që kam lexuar në Gjermani, thot, është më mirë, thot, të marrësh një tren gabim se të lexosh një gazetë që gënjen. Gazeta, një nga gazetat që gënjen, është kërkesa që ka quar Spaku, atje që thot që truallin, thot, destinacionin e gjitha nga kompleks sportiv e ka bërë Sali Berisha, thot, nërkoj që ka firmozu kërëministri i vëndit. Jo, po shfalsifikim kjo. Për shfalsifikim. Ti më shpije para parlamentit me gënjeshtra. Ka një rast në Mëng, pra
duket, konceptin e kështu duket, edhe pse s'na e zbuloi zoti Gjokutaj, kështu duket që. Po rezervon drejtë që mos ta zbuloj. Falim, më se këtu jemi. Po ne do ta ndjekim. Do bëjmë misione. Se ju mbani dot kaq shumë informacion. Bajmë zoti Gjokutaj, po si thoni juve të gjitha, ç'është se ne mendojmë dhe për lodhjen tuaj. I mbajmë, po nuk i zbuloni ju të gjitha. Unë falenderoj shumë për ftesën dhe më mundësi në studio serioze. Që unë respektoj shumë, vërtet. Faleminderit. Edhe ne. Dhe na kishe munguar në fat avokat. Po, edhe ja mungesa me arsye. Okej, dhe urojmë të na vini më shpesh. Po, e ka ditur avokati që do e bezdisim shumë se ka periudhë nga keq. Ja, ja. Që nga debati asnjëherë s'vjen keq. Edi, të falenderoj. Sepse unë ti kam bajtur shënim të gjitha, mos kujto se jo, unë jam i bindur por nga një herë dëshira e madhe të qonë edhe të paraqitësh avokatin.